Fjalësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme, Josep Borrell, rekomandoi shteteve anëtare që të marrin qëndrim për heqjen e masave ndaj Kosovës. Sipas burimeve diplomatike në Bruksel, heqja e masave ndaj Kosovës mund të jetë në rendite edhe në takimin e Këshillit për punë të jashtme, që zhvillohet në nivel ministrash në datë 24 qershor. Raporti i Borrell ishte planifikuar të dorëzohej më herët, por ishte shtyr për shkak të veprimeve të autoriteteve të Kosovës për mbylljen e objekteve të bankës së kursimeve postare të Serbisë për pjesën veriore të vendit. Masat ndaj Kosovës ishin vendosur para një viti si përgjigje ndaj përshkallëzimit të situatës së sigurisë në veri, ku kryetarët shqiptar të dalin nga zgjedhjet politike. Me mbrëmje dhe mirësevini, dhe zoti Ben Andoni, me mbrëmje, faleminderit që jeni pjesë e debatit sonte. Debatin po e nis me Prishtinën, me zotin Shkodra. Zoti Shkodra, në fakt një rekomandim që vjen nga Borrell, ndërkohë që Lajça ka zbarkuar në Beograd dhe duket se pas Prishtinës sinjalet më pozitive i sjell që ande. Rekomandim për heqjen më në fund, pas harkut kohor të 12 muajve të masave ndëshkuese dhe sanksioneve për Kosovën, ndonse ende nuk është një realitet i pranuar. Çfarë ka ndodhur në këtë një vit? Sa kosto ka pasur Kosova në 12 muaj me këto sanksione? Po pikë s'parim dhe jene të them se marja e këtyre masa nga Bashkimi Evropian ka qene pa drejt, tashmë është po potencu me 10 herë dhe me mira herë kjo fakt. Veçanërisht dhe me thonë pas zhvillimeve që ka ndodhë në Banska, Bashkimi Evropian s'po këtë do duhet të sile se që është sile me Kosovën edhe me fqion të në verjorë Serbinë. Ashtu si që potencu të jo, shefi politikës qashme, zoti Borrell, ka pas për të hartu një raport lidhje me veprime që kanë ndërmarë qeveria e Kosovës dhe ato që kanë dalë si rezultati kërkesave të Bashkimit Evropian, që ka pas për fokus si pas tyre dhe përshkallëzimin e situatës në veriun e vendit. Dhe kjo raport është do është finalizohet rreth 2 muaj më parë. Mirë po, për shkak zhvillimeve në vend, ka qenë një pretekst që njëjtë të shtyhet deri ditën e djeshme kur i është dorëzuar do të institucioneve të Unionit Evropian, ku pritet që të hiqen masat e marra tashmë në vetë më parë. Sipas burimeve në Bruksel, thuhet se raporti është në favor të heqjes së masave dhe mendohet se nuk ka rezerva ndaj nga vendet anëtare lidhur me këtë raport. Pa tjetër se Kosova ka humbur shumë gjatë këti viti, duke po dhe të të edhe rafshin financiar, po veçanërisht në rafshin e imazhit të saj dhe në rafshin e mbrëmshëm, pasi që faktor destabilizues të Kosovës janë inkuraju nga kjo veprimi Unionit Evropiane, që ka qenë, mendej, jashtë zakonisht i dëmshëm për krejtë proceset që kanë qenë në Kosovë dhe për asaj. Sotë Shkodra, i përmëndët ju, për në fillim të debatit i situam edhe ne burime diplomatike të cilë thonë se në fakt vendimarje e orve apo edhe ditve të ardhshme, ndonëse një vendim pritet edhe në datë 24 qershor në ditën mbledhjes së këshillit të ministrave, mund të jetë pozitive dhe në favor të Kosovës. Megjithatë, qeveria e Kosovës dhe eksponentët përfaqësues së saj duke se orët e fundit kanë pasur më dyshje dhe nuk kanë qenë tërësisht të bindur në këtë drejtim. Madje zëvendës kryeministri Bislimi thotë që ka shtete anëtare të cilat jo vetëm që nuk janë dakord për heqjen e sanksioneve dhe pezullimin e tyre, por janë gati të vënë koncesione të reja për Kosovën. Çfarë do të nënkupton të kjo? Po, si që e thatë, zëvendës kryeministri e tha sa në mbledhjen e Komisionit të Politikës së Jashtme këto, por e tha edhe një gjatë tjetër se Kosova nuk ka pranu të shantazhohet lidhër me proceset që ka kalu, veçanërisht në procesin e dialogu, dhe njëjtë ishte optimist se do të ketë të thotë në heqje të masa. Unë mendoj që shtetet me peshë në Unionin Evropian, siç është Republika Federale e Gjermanisë dhe Franca, tashmë besoj që janë pajtuar që këto masa të hiqen. Kemi një takim krejt kohën e fundit, tash orët e fundit, mes kryeministrit të vendit dhe të delegumit të shtetit gjerman në Hamburg, dhe mendoj se do të jetë pjesë e diskutimeve dhe çështja e këtyre masave që me datën 24 qershor të njëjtat shfuqizohen. Megjithatë, do doje të dëgjonim pak më dyshjen e zëvendës kryeministrit Bislimi dhe rikthehemi për debatuar bashkë. Dëgjojmë për pak sekonda qëndrimin e tij të sotëm.
për integrim evropian, program ky i cili është dokument. Disa vende të Bashkimit Evropian kanë shtuar presionin ndaj Kosovës për të bërë disa koncesione shtesë. Kështu ka deklaruar zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi gjatë raportimit të tij në Komisionin Parlamentar për Integrimin. Sipas Bislimit, kërkesat shtesë ndaj Kosovës shkojnë për tema sa vendoshkuese që Unioni vendosi ndaj Kosovës vitin e kaluar. Disa shtete të Bashkimit Evropian kanë kërkuar koncesione shtesë për Kosovën, por natyrisht Kosova nuk ka pranuar të shantazhohet në të drejtim. Shtetet anëtare të Unionit Evropian e kanë pasur të qartë se vendosja e masave ndëshkuese ndaj Kosovës ka qenë pa drejtë. Sipas zyrtarit të lartë të Kosovës, kërkesat të tilla, të cilat janë bërë në vazhdimsi nga shtetet anëtare, por jo direkt nga Brukseli, tregojnë se Kosova nuk ka pasur faj për vendosjen e këtyre masave. Deklarata e Bislimit vjen pasi shefi diplomacisë së BE-s, Joseph Borrell, ka dorëzuar një raport të shtetet anëtare të BE-s. Mediat kosovare citojnë burimet diplomatike se në këtë raport, Borrell ka rekomanduar heqjen e masave ndëshkuese. Gjatë raportimit para Komisionit Parlamentar për Integrimin Evropian, Bislimi tha se shtetet anëtare të blokut evropian e kanë pasur të qartë, se vendosja e masave ndëshkuese ndaj Kosovës ka qenë pa drejtë. Sipas tij, brenda BE-s ka shtete që mendojnë se mënyra se si janë vendosur këto masa ndëshkuese ka qenë shkelje procedurave ligjore brenda BE-s dhe ka të tillë të cilët kanë iniciuar kërkesa brenda Komisionit Evropian për të verifikuar ligjshmërinë. Bislimi, i cili është edhe krye negociator i Kosovës në dialogun me Serbinë, që ndërmjetësohet nga BE-ja, tha se masat u vendosën për shkak të trazirave të majit në veriu në Kosovës të banuar me shumicë serbe. Por Kosova ka insistuar disa herë se ka përmbushur të gjitha kërkesat e BE-s për heqjen e masave. Në fakt, rekomandimi i cili vjen nga Borrell bëhet në emër të uljes së tensioneve dhe për të evituar situata të pakoordinuara, duke lënë kësaj edhe një fajsinë edhe gishtin e akuzës nga Kosova. Sot e krasnishim një rekomandim, por ende një plan i mirealizuar që do thoshte një pezullim i sanksioneve pas plot një viti. Gjithsesi, po e lexojmë si sinjal pozitiv. Së pari, edhe nga kronika dhe nga deklarata ulet kuptohet që gjykimi që Bashkimi Evropian ka gabuar. Edhe unë mendoj që ka gabuar, por nuk është thelbi ky. Në Kosova dhe Shqipëria nuk mund korrektojnë Bashkimin Evropian. Pyetja është çfarë e bëri Kosovën, domthonë i ftohu raportet e Kosovës në Bashkimin Evropian dhe ku jemi pas një viti kur kanë pasur këtë lloj ftoje dhe sa ka arritur të përfitojë dhe cilat kanë qenë kostot. Këto llogaritë një shtet, jo ideja që dikush më kërkoi falje dhe dikush reflektoi. Se në traditën e Komisionit Evropian në rastin e Shqipërisë, Komisioni gjithmonë ka qenë më pozitiv se sa vetë kryetarët e shteteve, të cilët janë përcaktues. Dhe nuk janë shtetet veçanta, apo janë shtetet normalet BE-s që kanë drejtën e vetos, drejtën e fjalës, dhe janë përcaktuese, pesë prej cilave edhe nuk e njohin Kosovën. Kështu që procesi është shumë më kompleks se kaq. Së dyti, vërtet ngjarjet e shtatorit nxorën paqe hendekun e madh midis masave dhe realitetin Kosovë, edhe përgjegjësinë që kishte Serbia dhe që rezultoi praktikisht shteti përfshirë në destabilitetin, por është edhe kjo është e pritshme. Serbia do jetë gjithmonë aty dhe gjithmonë do jetë kundër Kosovës dhe do përdor çdo mekanizëm. Pyetja përsëri është, jo çfarë bën ata, pyetja është çfarë bëjmë ne për ta fituar këtë lloj hapësire, këtë lloj mekanizmi dhe për çan përgatitur. Dhe mua më bën përshtypje që zyrtarët e lartë, sidomos edhe në Prishtinë, tradicionalisht nuk ofrojnë informacion klasifikuar për qytetarët. Domthonë gjithmonë i mbajnë bisedimet, kushtet dhe krijojnë psikozën që ne mbrojtëm Kosovën se ata donin të vinin gjëra që nuk shkojnë prek në interesat e tjerë. Duhet folë me shëqërin, duhet folë me qytetarët, duhet të reguar, sepse një ndjenin time, ne ishim tek mujnë e kaluar në Bruxelles, dhe patëm mundësi për qenë në vendë kuflit e shingjera tila, dhe në rezulton që ka një skepticizm dhe jafsis e veneve balkanike për të majtu marveshe, ku fërshit dhe Kosova, për të majtu marveshe për të respektuar dhe sidhen e leadershipeve politike në raport me përëndimin. Nuk mjafto të bësh parulla, po duhet jesh konkret. Dhe sidomos kur flasim për ndimin, sidomos për Gjermaninë dhe Francën. Dhe Kosova ka pasur ulje ngritje. Kjo mendoj që duhet ishte një moment reflektimi. Gjithë këtë historia tjetër është pjesë e një analize shumë më zëruar, cilat ishin kostot, cilat ishin përfitime dhe kush është balanca me dy. Dhe kjo i mungon sot edhe ligjërimit politik. Kështu që nuk shpres në i gjithë madhe dhe në moment që del raporti Borrell, nuk ka rëndësi nëse është bërë para një muaj apo jo. A kështu funksionon burokracia e Brukselit? Lajmi kryesor sot nuk është thjesht vetëm ardhja, por mua lajmi kryesor që shtyi mandati Lajçak. Dhe kjo dej diku nuk është një lajm i mirë për Kosovën, sepse është nuk është një negociator i cili ka treguar një neutralitet të dukshëm dhe profesionalizëm,
Por fakti që i kanë shtyrë mandatin dhe fakti që BE-ja po dështon për zgjidhje strukturore të reja dhe ka ende negociata, nuk di çfarë do vijë nga pas, kështu që sa më shpejt arrihet një lloj kompromisi për zgjidhje për të rikthyer në pikën 0 ku ne ishim para një viti, ky është edhe një pozitiv, por nuk lidhet me thelbin e çështjes. Problemet ngelen, marrveshjet ngelen, bilanci ngelet, realiteti ngelet dhe kriza ngelet. Shtyrja e fatit të Leçak, ndërkohë tonet të pashta që vinë nga Beogradi dhe takimi që ai kishte me Aleksandar Vučić, por qëndrojmë këtu fillimisht tek propozimi që vjen dhe si rekomandim në emër të Borrell. Sot Andoni, çfarë do thoshte nëse këto masa do dëgjojnë ti në fuqi pavarësisht rekomandimit e për më tepër, siç ka paralajmëruar në fakt edhe zëvendës kryeministri i Kosovës, mund të ketë edhe kërkesa apo koncesione të reja nga shtetet caktuara anëtar. Un po ndjek logjikën tjetër, logjikën ekonomike. Ekonomikisht janë shumë të rënda për Kosovën. Kosova humbi në korrikun e vitit kaluar pjesën e fondit të strukturave evropiane për Ballkanin. Gjithashtu humbi tani këtë. Ishin fondet e paraantarësimit IPA 2024, të cilat u pezulluan për Kosovën. Pasi ishte IPA përpara ishin ato bashkimet evropiane që shkonin 2.1 miliard. Plus. Dhe nga ana tjetër, shumë punime publike në Kosovë janë bllokuar thjesht për alokimit të fondeve dhe këto janë ndjerë direkt. Gjë që më ka shqetësuar realisht është që të gjitha ngërçet që ne kemi në Bashkimin Evropian kanë përshtypjen jo vetëm prej mungesës së transparencës të qeverisë së Kosovës, por edhe për shkak të një pazotësie të zyrtarëve të saj për t'i treguar kanë përshuar shumë bi Kosovë. E njëta situatë është dhe sot, ka bërë përshtypjen Kosovë ka një lloj indiferencë, e shikoj të paktën e më rezulton nga media, përsa i përket kësaj situatë, që do të thotë, kjo situatë për Kosovën duhet ishte një lloj pike kthese, një lloj angazhimi shumë i madhë. E thamë të drejtë. Indiferencën e keni fjalën në raport me vlefshmërinë dhe fuqinë e sanksioneve që Kosova po i përjeton tash 12 muaj. Po, por në mënyrën se si flet zoti Bislimi. Kjo ndoshta për shkak të relativizimit që vjen nga eksponentët qeveritar? Po, dhe këtu është ju e dini që zoti Bislimi ka peshën teknike të themi. Dhe kur dëgjon ligjërimin e zotit Bislimi, është një ligjërim jashtëzakonisht teknik, jashtëzakonisht i ftohtë dhe shumë herë cinik. Ndërkohë që Kosova ka etje përfunde. Tani vim tek pjesa e Serbisë. Serbia do jetë është dhe do mbetet jo thjesht kundërshtari i Kosovës, por armik i Kosovës. Dhe gjë që më ka pëlqyer në gjithë situatën është që Kosova nuk ledhatohet më, nuk përkëdhelet më. Dhe këtu gjej një gjë të mirë për Kosovën. Kjo është ana pozitive e këtij situacioni. Kosova trajtohet realisht si shtet. Por problemi është që trajtimi në mënyrë të tillë të bën që të marrësh dhe përgjegjësi. Për para të gjithë procedurat, për para detyrimeve që ke MSA-ja, dhe mbi gjitha obligimeve që të presin të tjerë. Së dhe ndoni, mirë që ka pasur një reflektim dhe ndërgjegje për të trajtuar me seriozitet, rigorozitet, ndoshta duke e bërë të barazilefshme këtë edhe me nivelin e përgjegjësive. Po a keni parë një lloj reflektimi në të trajtuarit të barabartë të Kosovës dhe Serbisë, pra jo, me të njëjtin standard seriozitet? Jo, absolutisht, sepse Kosova ju e dini që trajtohet akoma me footnote, ndërsa Serbia do ketë avantazh deri në momentin që të mbyllet lufta me Ukrainën. Sepse me që e shikoj, Serbia është kanali të themi i një lloj pajtimi që e mban akoma Bashkimi Evropian me Rusinë. Pra, përkëdhelia do duhet të vazhdoj të takoj Beogradit. Po, dhe në këtë moment, Kosova, për shkak të një lloj angazhimi shumë moral të Francës, të Gjermanisë, po unë besoj të Gjermanisë më shumë se sa të Francës, të Mbretërisë Bashkuar që nuk është pjesë e Bashkimit Evropian, por që është një shtet shumë potent, duhet të avancojë jashtëzakonisht në mënyrë institucionale. Unë mendoj në shumë momente jo thjesht mungon transparenca, që e thot me të drejtë afrimi, po mungon dhe përgjegjësia e individit zyrtar kosovar për të treguar këtë lloj situate. Prandaj duken shumë gjëra në Kosovë sikur kanë pak vel folklorik në mendimin tim dhe mbi të gjitha i mungon ai tharmi i shtetit të fortë.
por duhet të jemi koshient, është vetëm 25 vite shtet me sfidat të jashtëzakonshme dhe mbi gjitha vazhdimisht përballet me situacione. Dhe sot që flasim drejtohet nga një ekzekutiv i ri, relativisht i ri. Relativisht i ri. Dhe ky është momenti në mendimin tim që të paktën kur vjen puna dhe vërtet nuk është lajmi mirë, afrimi Zotit Lajçe, jo thjesht që ai nuk është interlokutori mirë, unë besoj që ai ishte interlokutori mirë, por ai e ka futur situatën në një lloj cejt noti, ku nuk dilet. Por, po mendoj, do më thonë, personalisht që shteti i Kosovës në këto momente duhet të ketë angazhime shumë më serioze dhe duhet të ketë parasysh faktorin politik. Dhe mos të ndodhi ajo që ndodhi në kremtimin e 25 vjetorit të Shqirimit. Që do të thotë për çështjet themelore të shtetit, siç janë në këtë moment sanksionet, siç është problemi me Serbinë, gjithmonë duhet të ketë vija të kuqe dhe pjesa politike do të jetë sa më e bashkuar. Kuptohet që është pak, duket pak si iluzive, por brenda ka sensin që realisht për ballë Brukselit Kosova është shumë e vogël. Dhe i duhet kjo lloj, i duhet një zë që mos të pengohet. Harmonizimi dhe koherenca e politikës së brendshme. Sot i shkojmë dra ndërkohë vijimësia e mandatit të Miroslav Lajçak, pra zgjatja e afateve për qëndrimin e tij në të njëjtin pozicion. A është shqetësuese në idenë tuaj për Kosovën? Mendoj që është në ecjen vend nga politika shkurtpamse e burokratëve të Brukselit. Zoti Lajçak nuk ka dhënë asnjë rezultat deri më tash në procesin negociator. Dhe siç e tha zoti Krasniqi, i njëjti koku, domethënë që ka humbë neutralitetin dhe vrejhet dukshëm. Nuk mendoj që është koha për thonë që është lajm pozitiv vazhdimi mandatet e ti. Unë mendoj që Bashkimi Evropian e ka lëndu edhe njëherë procesin e negociatave dhe të dialogut dhe mendoj që rezultatet dhe tjetë minimale të ke marë parasysh qëndrimet e palve në proces. Gjitha veprime që i ka bërë qeveria Kosovës në relacion me Serbinë, unë mendoj që kanë qenë të qëlluara. Nëse bëjmë një analizë dhe të një vjeqare pas fillimit të këtyre masa dhe deri sot, dhe që ka qenë preteksti i mbajtjes së zgjedhjeve në pjesën veriore të vendit, në ato katër komuna dhe dërgimi i kryetarëve të komunave, aty fillon dhe të edhe procesi presionit dhe i vendosjes këtyre masave, mendoj që vetëm një gjë që ka fitu Kosova, që për neve është sublime, është do të shihet dukshëm që është një shtrirje e theksume suverenitetit të Kosovës. Bashkimi Evropian është tregu do të tërsisht naiv në trajtimin e kësaj çështje, duke i vendosë Kosovës sankcione dhe duke frymzu grupet terroriste serbe që kanë prodhuar si rezultat i këtyre sankcioneve edhe Bashkën, dhe e njëta nuk ka pas guxim që të jetë e qartë me shtetin serb për t'i tregu se nuk lejohet destabilizimi i rajonit dhe i vendeve siç është Kosova. Zoti Shkodra, ju flisni për masa të qelluara dhe të vendosura proporcionalisht në raport me situatën. E ndërgothoni që prova më e mirë e kësaj ka qenë edhe demonstrimi i ushtrimit të sovranitetit në këto komuna në veri të Kosovës. A jeni bindur se këtë misioni është shkuar përtej edhe deri në fund me vendosjen e disa flamujve dhe disa kryetarëve të bashkisë, të cilët përveç se kanë hyrë në këto zyra simbolikisht, nuk kanë ushtruar dot detyrën, nuk kanë qenë dot menaxher real dhe praktik të këtyre komunave dhe nuk kanë bërë dot atë demonstrimin real të sovranitetit ose menaxhimit të këtyre komunave, çka do duhet ishte qëllimi pas zgjedhje, pasi u fituan zgjedhjet e bojkotuara që nuk u konsideruan më. Pra, a ishte ky misioni barazvlefshëm ndërkohë që lista e sanksioneve të cilave do t'u kujtoj pak më vonë është e gjatë, është e pasur edhe rëndon shumë sot mbi Kosovën. A ja vlejti bara që ranë për këta menaxher simbolik që qëndruan pothuajse të marr peng disa ditë në ato zyra simbolike? Unë në fillimin e debatit thash se Kosova ka humbë në disa rrafshe. Përjashtat do të thotë këto argumente që ju i paraqitët,
Unë kom pa me sytë e mi, kam qenë disa herë në vizit në pjesën veriore të vendit, kam pa dukshëm dhe më hanë ndryshimin e situatës atje. Po flasë për institucionet e nivellit qëndror. Policia Kosovës ka pushtet efektiv dhe ushtron kontrolin në gjithë teritorin e Kosovës. Në të kalume nuk ka qenë kështu. Aksioni famshëm për arrestimin e gjyriqit ka qenë një aksion të uja se guerilli i njësive specialit Kosovës. Është dashtë organizohet për gjysëm morë dhe të tërhiqet gjitha forësat elitare për shkak se reagimi ka qenë dhe të tëtë ekstremishti pa parashikushëm. Kemë pas vrejtjet dhaja dhe nga lea ton. Tashmë gjitha të pjesë teritorit Kosovës mund të shëtitën edhe nga qytetarë të lirë, të vendet dhe të parëmatosë. Dhe kjo është një fitore e madhe. Mirë po në rafshën ekonomik dhe në rafshën si që thash shtimajit, Kosova tashmë është jashtë zakonisht e dëmtume si edhe në proceset integruse. Ska pik dileme. Sot e Shkodra, me që se jemi në këtë pike dhe për saktësi, për të rifreskuar edhe memorien tonë, për edhe të audiencës, unë po lexoj një ekstrakt ose pjesën më të rëndësishme të masave ndëshkuese të Bashkimit Evropian në adresë të Kosovës, të cilat janë të vlefshme dhe në fuqi edhe sot që flasim, për të diskutuar më pas një pjesë të mirë të tyre. Ndalimi përkohësisht i punës së trupës së marrëveshjes së stabilizimit asocimit. Kosova nuk ftohet në ngjarje të nivelit të lartë dhe vizitat bilaterale janë të ndërprerë, përveç atyre të cilat fokusohen në adresimin e krizës në veri të Kosovës në kuadër të dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Masat e tjera janë ndalimi i programit të fondeve për Kosovën që ne përmendëm paraprakisht në kuadër të IPA 2024, që janë fondet e paraantarësimit shumë të rëndësishme për Kosovën, dhe propozimet e dorëzuara nga Kosova në kuadër të kornizës së investimeve të Ballkanit Perëndimor nuk janë paraqitur për shqyrtim në bordin e këtij fondi. Pra, një tjetër pezullim i fondeve, kontratat e reja ku autoritetet e Kosovës janë përfituese, deri tani janë të ndaluara dhe të pezulluara plotësisht. Pra, kryesisht fondet pezulluara, masa ekonomike dhe shanse për përftuar, të cilat Kosova i ka humbur totalisht në këto 12 muaj. Përveç takimeve, vizitave bilaterale që duken simbolikisht më pak të rëndësishme se sa këto fondet pezulluara për të. Me gjitha këto që ju i patentut, unë pajtohëm dhe besoj që është një dëm i madh që është shkaktuar vendit. Por institucionet e vendit kanë qenë pa alternativë, nuk ka pas alternativë tjetër në rastin konkret, sepse kërkesat që kanë ardhur nga Bashkimi Evropian kanë qenë absurde. Për të asaj që thamë para falqet, në asnjë moment nuk duhet të tingëlloj folklorist, por nuk ka mujtë asë një qeveri normalit leje që një pjesë konsiderushme e teritorit Republikës Kosovës të lihet në fatin saj të lihet dhe të i pa qartë dhe mos të konsiderohet asë pjesë e teritorit vendit. Unë e di kam qenë dhe me thonë disa herë edhe ma herët në vizita në pjesën veriore dhe tjenit bindën që sovereniteti Kosovës thuja se ka qenë inexistent atje. Tashmë gjendja ka ndryshu, qka ka fitu Kosova, ka fitu një realitet në teren dhe negociatat fillojnë do të nga realitetin në teren. Askurs mund të kërkej ma Kosovës që të lejej të rikthehen bondat që kanë qenë të Radojqiqet e që kanë qenë direkt të lidhra me strukturat e qeveris të Beogradit. Mendej që në kitë rafsh Kosova ka fitu, por në rafshet e tjera, si që ju e potencu dhe parafalqet, është një humbje kolosale. Me gjithse edhe vetë Borrell ka prelemruar që do të ketë vizita dhe monitorimet të afërta në terenet në këto komuna veriore të Kosovës për parë se si është situata praktikisht dhe çfarë ka ndryshuar, a ka diçka të reflektuar. Sot e kresi që i lexova edhe një pjesë të mirë të masave ndëshkuese për Kosovën. Në realitet, në këtë bilancin që ju e përmendët paraprakisht, por ne nuk e nënshtruam në analizë, a ka diçka të përftuar nga Kosova realisht? Unë jam dakord me analizën që bëri kolegu nga Prishtina që ushtrimi i suverenitetit është sukses. Pavarësisht, në aspekt në fagjat është sukses të ngelet autoriteti dhe është shteti Kosovës, dhe shteti Kosovës duhet të funksionojë në gjithë kufit e Kosovës. Por, letë shojmë pak çfarë ka ndodhur në retrospektiv. Kosova ka dërguar një kryeministër në Hagë, ka qenë fillim pare Haradinaj, dhe më në gjithë që funksionar, kështë kryeministën të tyru dërgu në Hagë. Kosova miratoi gjykatën speciale dhe dërgoi presidentin, kryetarin e parlamentit edhe figura tjera politike, po ashtu në Hagë. Kosova vjet pastaj në sanksione nga Bashkimi Evropian. Kosova nuk arrin dot të hyjë në Këshillin e Evropës dhe negociata ngelin në momentin e fundit kur ishte premtuar që deti ku të realizoheshin. Në këtë proces, nëse në fillim kanë qenë goditje shumë tash pra gati policore, urdhra të marra nga leatë perëndimor për në arsye specifike etj.
Në zhvillimit e fundit kemi të bëjmë me produkt negociatash dhe mirëbesimi dhe mirëbesimi. Unë jam dakord që Kosova sot trajtohet si shtet edhe si partner, por forca e Kosovës nuk ka qenë koncepti i partnerit. Forca e Kosovës ka qenë shtet europian në Ballkan. Dhe ky është dallimi i madh me Serbinë në çdo lloj eksperimenti tjetër rajonal. Mos po thoni që kemi zhbërë ose kemi vënë në diskutim këtë imazh që ishte projeksion i shteteve anëtare të Bashkimit Evropian për Kosovën. Që ne po flasim u vendosën sanksionet dhe beja përdor këtë gjuhë që të them drejtën si pedagog t'ia vendos studentit të kushtet edhe është shkelje etike, jo më t'i vendos shteti shtetin. Bashkimi Evropian është një shtet i të ri, po themi, që është paradoksimal. Ndërkohë që aty forcën mbrojtëse kanë ata element tjerë të veprimit i kanë ata vendimarrës. Por që ka qenë një situatë jashtëzakonshme ku nuk e shoh bardhëzi dhe nuk e shoh gabimin e Bashkimit Evropian. Është një gabim, por pjesë e gabimit duhet kërkuar edhe në Prishtinë. Edhe analiza është shumë më e zëruar sa kaq. Kurse rastin konkret, gjitha këto deklarata e zotit Borrell isha konsum ditor pa ndonjë vlerë të madhe. Edhe shtyrja e mandatit zotit Lajçak nuk sjell ne vjem dakord, nuk pritet ndodh asgjë. Kam përshtypjen në Kosovë dhe kudo tjetër në kancelarinë kryesore që merren me Kosovën, janë duke pritur kush do jetë ekipi i ri i BE-s, si do dalin zgjedhjet franceze dhe kush do si do dalin zgjedhjet amerikane. Dhe këto do jenë shumë përcaktuese se sa udhëtimet turistike që bën Lajçak midis Prishtinës dhe Athinës apo kryeqytetit të Serbisë apo kryeqytetit të tjerë rajone. Por edhe në këtë lloj momenti ajo çfarë shon Kosovë është ka kaluar faza e eksperimenteve dhe Kosova mendoj që duhet ketë një qasje shumë afatgjatë, më institucionale dhe kam përshtypjen që nuk e ka. Nëse ne shohim aktet që kemi parë edhe gjatë muajve të fundit, sidomos rasti i Këshillit të Evropës, apo në momente të tjera midis presidencës, kryeministrisë, shumicës parlamentare, pakicës parlamentare, duke që palet më shumë po përpiqen të truajnë kontrollin e territorit aktual të Kosovës sesa ta zgjerojnë influencën e tyre te territori real që duhet, që është Prishtinë. Do të thënë që prandaj duhet ju pyes, e shihni si mungesë të një vizioni, pra perspektivës për të parë se si duhet të jetë Kosova dhe rruga eurointegruese ku duhet të eci, apo ndoshta është një interes pak më minor i leadershipit aktual për të parë interesat e brendshme dhe ndoshta për të ushtruar populizmin vetëm në kontekst të zgjedhjeve të ardhshme dhe fitimit të tyre. Po ta them një gjë simbolike. Imagjinoni që kryeministrat tanë dhe i Kosovës dhe ky i Shqipërisë, po i Shqipërisë para së tjera ftohen kudo nëpër Europë për një vit me majt leksione nëpër universitete sepse nuk e lejojnë vizita zyrtare. Edhe vizita e fundit në Hamburg u shku për ndeshjen e Shqipërisë dhe ka taku Sarazinin që është një politikan që edhe ne kemi takuar më 10 herë, domon sepse merret me Ballkanin. Unë dua që kryeministri i Kosovës shkojë në Berlin dhe takoj kancelarin e Gjermanisë, presidentin e Gjermanisë, presidentin e Francës dhe të diskutojnë në nivele të larta. Sot për sot nuk e ka këtë fuqi. Dhe nuk e ka këtë fuqi se njëra parë ka mbyll derën. Por se diçka nuk ka funksionuar në mirëbesimin edhe bashkëpunimin reciprok. Dhe nuk lidhet kjo me Albin Kurtin si individ, lidhet me konceptin politik që një grup i madh që kontrollon sot Kosovën ka ndaj perëndimit. Sepse po lind një brez, po krijohet një lloj mentaliteti dhe po lind një kulturë e politike që luftën e bëm ne e çliruam, ne jemi sovran, ne e bëm. Kosova ekziston fal perëndimit. Edhe ka pas rezistencë, ka pas sakrifice të jashtëzakonshme, por ne dimë, ne jemi njerëz që e njohim si funksionon gjeopolitika. Perëndimi për investimin më të madh, po themi 4-5 dekada të fundit në Kosovë dhe prodhoi një shtet perëndimor. Dhe ky shtet duhet të jetë perëndimor dhe mënyrën si funksionon. Dhe të gjithë këto që ne themi shteti i ri, përvojë e re, në fakt elita politike të Kosovës kanë jetuar gjithë perëndim. Të gjithë kanë kontakte me perëndimor, madje kanë akses në njëra të shumë të mëdha se Shqipëria. Dhe si tili kanë pas gjitha mundësit për të menduar dhe për të analizuar gjërat. Me keqardje shof që problematikat e mëdha politike janë ngushtuar një rreth shumë të ngushtë individesh. Dhe kur thash mungesë transparence, sot është, domthonë kur ne takojmë për shkak kur rastisht takojmë politikan prandimor që diskutohet për Kosovën, aq sa mund diskutojmë ku ne jemi pjesë, në këmbëshëm krejt ekspertizë, gjithmonë na thuhet do presim çfarë mendon filani, nuk thotë do më çfarë presim çfarë mendon Kosova. Por ne e dim, thonë, parlamenti është pa vendimarrje, partitë janë pa vendimarrje, lobigjit janë pa vendimarrje, do presim kryeministin apo dy individ që kanë ndikim të kryeministrit. Ky lloj koncepti mendoj e dobson Kosovën, pavarësisht se për shumicën që kontrollon Kosovën për vetvendosjen, kjo duket sigur po i kritikon liderin, po ne në Shqipëri dhe në botën shqiptare këqija na kanë ardhur kur s'kemi kritikuar liderit, jo kur i kemi duar të rritur. Gjë që e kemi bërë rëndom. Zoti Antoni, në fakt me këtë listë rrisqesh që Kosova ka marrë përsipër dhe në fakt po i vuan
prej një viti. A ka një produkt që do duhet ta merrni në konsideratë si një fitore në këtë betejë me shumë peshë mbi shpatullën? Do filloj nga diçka që tha zoti Shkodra. Nuk është se Kosova nuk ka pasur të themi juridiksion në veri. Në momentin që ti merr taksën në doganë, qose shfrytëzon doganën, atëherë normalisht ti ke juridiksion në veri. Por bashkohem me zotin Shkodër për sa i përket pjesës sociale, ekonomike dhe qëndësisë të pjesës së veriut në sistemin e pensioneve shëndetësore arsimor serb, edhe sot e kësaj dite pjesa e veriut vazhdon. Vazhdon të jetë jashtë. Por kam përshtypje se nacionalisht jeni larg njëri tjetrit, po flisit de facto dhe de jure. Po. Gjën që personalisht duhet të ndaj për pjesën e ngërçit ku është Kosova tani, lidhet më shumë me vizionin e shtetit të së ardhmes së Kosovës. Dhe duket që njerëzit që janë sot në leadershipin e Kosovës kanë harruar që kanë humbur momente shumë të rëndësishme. Humbën UNESCO. Po të ndjekësh me kujdes burimet kosovare të thonë realisht që angazhimi njerëzve të Kosovës në momentet më të rëndësishme të lobimit për UNESCO-n ka qenë gati qesharake. Dhe madje në Kosovë tregohen edhe barcaleta për njerëzit që lobonin atje, sepse kishin shkuar për pushime, thonë. Ndërkohë, humbë momentin shumë të rëndësishëm të Këshillit të Evropës. Njerëz që janë vizionar duhet të dinin hapat e mëpashme ku kalojnë nga asambleja parlamentare. Ndërkohë që Kosova e di shumë mirë që prej një viti, për fatin e saj të keq, zoti Kurti dhe tjerët e kanë të ndaluar me masat shtënguese që të takojnë individ. Dhe ky shërben si moment reflektimi për të ndjekur hapa, por ngërçet janë shtuar. Interesi për Kosovën, më vjen keq ta them, po bie nga dita në ditë. Pse? 48 orën parë, deklarata e zotit Stoltenberg, dhe unë besoj që ajo meriton të emision, deklarata e armëve bërthamore, është drithëruse. Do me thënë njerëzit për para luftës bërthamore nuk duan të din asë për Francën, asë për Gjermanin vetë, jo për Kosovë. Imaginoni për fatin e Kosovës, ose integritetin e saj teritorial. E ky është momenti që njerëzit Kosovë jo thjesht duhet të tregojnë pjekuri, po duhet të tregojnë maturi dhe duhet të afrohen koncepteve racionale. Filozofin politike kanë shumë element dhe një pjesë e tyre i referohen vazhdimisht filozofisë. Për shembull vetëm John Rawls t'i shkonin, do gjenin element se si duhet të jetë Kosova. Kosova në këto momente duhet shikoj dhe duhet fitoj nga këto gjërat të vogla, por më vjen keq të them, segmentet janë ngushtuar aq shumë sa është e pamundur. Zgjedhjet në Francë, unë besoj që do e shmangin vëmendjen e Evropës, do e çojnë atje. Mbas pak javësh nga zgjedhjet në Francë, do filloj betejë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë besoj që edhe zgjatja e mandatit të zotit Lajçak, që besoj që është tranzitor, tregon në farë mënyre që kjo pjesë e Kosovës... Një lloj lodhje, një lloj indiferencë, mungesë mobiliteti? Jo, është thjesht një proces për të shtyrë. Prandaj të gjenë edhe këtë fytyrën në thonjza shumë të mirë të Serbisë, që janë maturuar, që janë gati dhe kanë gati hapat e mëtejshme në dialogë. Asnjëherë Serbia nuk është kaq e hapur, kaq e qetë, ose ti përcaktoj hapat në dialog. Ata e dinë shumë më mirë se sa ne, dhe më vjen keq të them që në disa momente ata e shikojnë të ardhmen politike shumë më mirë se ne, që Europa nuk e ka mundin në javët në vazhdim, në muajt në vazhdim, tek dialogu Kosovë-Serbi. Kemi humbur hapat të jashtëzakonshëm. Këtu duhet të fusë pak dhe rolin e Shqipërisë. Është dhukë si madhë shemëria e Zotit Rama me Zotin Kurti. Është e pa imaginushme për të dy personajet, po më besoj që Zotit Rama edhe për shkak sepse është kryeministër i një vëndi që është gati 115 vjetë shtetë, duhet të bënd të hapa shumë të kujdeshëm ndaj Kosovës. Dhe ajo që u bë për Zotin Rugova, të ndjerin Rugova, një farë mënyre
ka lënë atë pjesën për shkakun që njerëz që kanë memorie historike e kujtojnë shumë me dhimbje. Zoti Rugova ka shumë probleme në Shqipëri, qoftë me socialistët, qoftë me demokratët, po dhe me qasjen që ka pasur Zoti Rama vetë kur mbajti fjalimin në Kosovë, në parlament. Qasje që u dukë rrezikisht e ndryshuar në konferencën e fundit për Rugovën dhe Perëndimin, vetëm një javë më parë në Prishtinë. Që faktori shqiptar mos të bashkohet për 25 vjetorin e shërimit, që Zoti Aradina dhe Zoti Limaj gjithashtu mos të jenë më protagonistë atje, unë mendoj që mbi Kosovën dhe Shqipërinë varen red zeza. Të paktën, kur njerëzit tanë nuk i shohin dhe janë mësuar me këtë lloj natyre, ky është lajm i keq për shqiptarët e Kosovës dhe të Shqipërisë. Një lloj imuniteti me ret. Sot në Shkodrë, ndërkohë unë përmenda edhe në nisjet e emisionit që pak minuta para se të niste debati ka përfunduar takimi që Lajçak ndryshe nga Prishtina në Beograd ka pasur me presidentin Aleksandar Vučić. Dhe po të shihni, ka një mesazh të një natyre tjetër, unë e quajta një komunikim më të paqet me autoritetet e Serbisë, edhe ajo çfarë transmeton fotografia zyrtare e Lajçak me presidentin Vučić, por edhe mesazhi që shkruhet poshtë kësaj fotografie. Digjitura e gjetur është një diskutim i hapur, është fjalia e parë, dhe një dakordancë për hapat që do të ndërmerren në vijim dhe besoj se kjo në kuadrin të dialogut Kosovë-Serbi. Ja të kemi edhe disa prej pamjeve që ne po i transmetojmë në këtë moment. A është edhe ky një sinjal tjetër, pavarësisht se do të Antoni e tha paraprakisht që standardi i dyfisht është lehtësisht i kuptueshëm e deri diku edhe justifikuar për rrethanat e kohës, sërish duket një mesazh edhe një sinjal edhe për Kosovën. Pikës pare, Zoti Lajçak e ka shëndruar Serbinë në një faktor jashtëzakonisht të rëndësishëm dy vitet e fundit. I njëjti duke përkthyer dhe duke i kriju hapësirë presidentit Vučić, se një njeri që nifet në skenën politike ekstremisht mashtruz, përdori edhe sot një frazë cila ishte do të thotë talë se edhe për vetë Zotin Lajçak, kur tha se kem qukë kuaj të ujtë për spopin. Unë pajtohë me para falësit që Kosova dhe proceset dhe dinamikat ndërkomtare janë duke zhvillu nëse tempo sa që mund të ketë edhe situata delikate në të ardhmen për gjithë rajonin për dhe për vendin tonë. Por, një gjonë nuk duhet të arrojmë, që Kosova ditë më shumë për konsolidohet nga mbrenda. Ndërsa sa i përket pyetjes juaj direkte, se deklarimi i Zotit Lajçak pas takimit me Zotin Vučić se kishte ne... Fletë për diskutim të hapur edhe një lloj dakordance për vijimsinë e hapave që do të marrim palës në vijim. Kam përshtypjen referenca është dialogu Kosovë-Serbi dhe vijimësia e tij në këtë rast me një akordancë nga ana e Beogradit zyrtar. Kjo është edhe një mundësi dhënë Vučićit për dalë mirë para bashkisë ndërkombëtare, sepse Zoti Lajçak e din fare mirë që nuk është në gjendje të zgjidhë asnjë nga pikat e negociata mes dy vendeve. Si se tha edhe Zoti Krasniqi, ky mandat i tij është tranzitor, dhe Zoti Lajçak s'ka qenë në gjendje edhe kur ka qenë domon me mandat të plot të shtyj procesin për para. Po, por ama kosovë kolaterale vazhdojnë të jenë aty të stivuara njëra pas tjetërës për Kosovën, pavarësisht se mandati i tij është i zgjatur apo si thoni ju tranzitor. Në këtë rast, ky lloj imazhi i mirë për të disatën erë për Vučić është aftësi Aleksandar Vučić apo pa aftësi e Miroslav Lajçak? Është edhe dëshira e Zotit Lajçak për ta nxjerrë mirë Serbinë para opinionit ndërkombëtar. Tashmë edhe në jetë matë maje din që Zoti Lajçak nuk është neutral në këtë proces, por nuk është e jona që të caktojmë se kush dhe të vije negociator nga Bashkimi Evropian. Por, është e jona që të jem të kujdeshëm dhe të jem ma agresiv në kuptimin e efikasitetit në politikën e jashme, e që Kosova 2 vitet e fundit apo 3 vitet e fundit ka pas deficit të thellë në politikën e jashme, sepse është të thejsh, do me thonë, nga një ministre totalisht e pa aftë, dhe s'ka rri, do me thonë, të shty asnjë nga agendat e saj në diplomaci me qëllim që Bashkimi Evropian dhe aleatë e Kosovës të jenë ma proaktiv në proceset që ka kaluë, edhe procesit dialogut, po edhe tërsisht vendi
dhe rajoni. Serbia në këto 3 vitet e fundit ka fitu ekstremisht teritar dhe ka fitu dhe me thonën një hapsirë të madhe manëvruse si rezultati kësaj që Zoti Lajçak i ka dhënë mundësi pa fund me presidentit Vučić. Tallja e Vučićit sa po doli nga marrveshja e Ohrit me atë frazën e tij se i ka dhimë dora e djathtë dhe s'ka mund ta nënshkruaj aneks marrveshën, ishte tallje për tretë procesin. Po, megjithse ndryshimi i kapitullit të 35 për Beogradin, ku në fakt futet si detyrim njohja dhe respektimi i marrveshjes së Ohrit, në fakt nuk është tallje në këtë rast me Beogradin, por është një ngarkesë përgjegjësie që do duhet konsideroj gjithmonë nëse do të merret seriozisht amplifikimi i saj në praktik. Unë dëgjoj më shumë çka thënë emisarët amerikan dhe dëgjoj shumë çka thotë respektivisht ambasadori amerikan në Beograd, i cili është një memorie e gjallë gjitha procesave në rajon. Dhe i njëti e potencoj pak ditë më parë se Serbia nuk do ta ketë kusht antarësimin e saj njohjen e Kosovës. Dhe në deklaratat më shqetësuese për mua në 5 apo 10 vitet e fundit ka qenë kjo, sepse ju e dini që ka qenë njëri ndër kushtet për të ecë përpara Serbia me proceset integruese. Dhe unë mendoj që çka thotë Zoti Hill një ditë prej ditëve ajo do të ndodhë në praktikë. Që do thosë se Christopher Hill edhe njërë tjetër paralajmërojnë se ky nuk do të jetë kusht për Serbinë, çka flet për një tolerancë të ardhshme në këtë rast, meqense ja vini veshur më shumë aleatëve të SBA-s. Të krahasoj që kishte një ndërhyrje ndërkohë që po flisnit? Jo, për korrektes, ideja është e politika e jashtme në Kosovë, ndryshe nga Shqipëria dhe me kushtetut, drejtohet nga presidenti, kryeministri dhe ministri i jashtëm. Që pavarësisht se si mund të ketë bilancin, sepse nuk e njeh me detaj si funksionon Ministri i Jashtëm i Kosovës, nuk mendoj që është përgjegjësi e ministrit suksesi apo jo. Është e gjitha institucioneve që kooperojnë. Dhe së dyti në lidhje me zotin Lajçak, personalisht them drejtën, edhe sikur vini në negociator i mirë, unë nuk pres se ai zgjidh mos marrveshjet Kosovë me Serbi. Ai mund të përgatis shtratin për disa marrveshje teknike dhe problematikat e vogla të cilat mund të jenë zgjidhshme, dhe që një pjesë të tyre them drejt janë të zgjidhshme. Por vendimarrjen e madhe do jetë nivele të lartë, atë unë dakord jam, domethënë që pala amerikan duhet dëgjuar dhe mesazhi amerikan është përcaktues, por nëse ne shohim mesazhin amerikan, gjithmonë amerikanët na thonë një gjë, që na thonë na kanë thënë në Shqipëri dhe në Maqedoni dhe atje, që nëse ju keni konfliktin në Europë, ne nuk mund dalim kundër Europës në konflikt për ju. Kështu që zini mos marr veshë që ju keni, bëni aleancë më të madhe dhe pastaj tregoni konstruktiv. Kështu që nuk është një proces bardhëzi përsërisë, nuk është me një drejtim, me shumë drejtime, dhe në këtë lloj on ka ardhur koha ta shohim as edhe bilancin, edhe aktualitetin, edhe sfidat i shohim si një gjë afatgjatë, një gjë që nuk varet as nga Albin Kurti, as nga Aleksandër Vučić, as nga individët që janë zëvendësuar. Ashtu tepër nga mediatorët, por, që janë edhe të zëvendësuar. Por mediatorët janë njerëz që nduan edhe për janë mediatorë, nuk kanë në fund fare 5 shtete kryesore kanë caktuar mediator vet. Kështu që praktikisht kjo është koordinatori një numri mediatorësh, por secili prej tyre mund të përdorë veten për arsye tjera. Është që shumë më kompleks. Problemi është që nëse thua unë formos një dokument, nuk ka rëndësi ai ishte thaçi kryeministër apo Mustafa kryeministër, Kosova duhet ta mbaj. Shtvullneti i shtetit të tyre. Serbia e formos një dokument, nuk ka rëndësi kush është Vučić apo dikush tjetër, Kostunica apo dikush tjetër, vendi duhet ta mbaj. Dhe duhet kalojmë nga ideja pritja hedhin një njëri dhe tregoj që unë jam më i mirë se ai, tek vendi që tregon që un jam strukturë serioze, shtet serioz, listë serioze dhe mbaj premtime dhe partneritë me premtimin. Dhe për Kosova mua, nuk ju duket e gatshme për ta respektuar këtë parim? Ka treguar ai shumë brishtësi sa vetë fati që ne po flasim, inshallah e heqin sanksionet, tregon që gjëra nuk kanë shkuar dashmë mirë. Sot Andoni? Ka diçka që më bën përshtypje për sa i përket tre regjistrave të ndryshëm të funksionimit politikën e jashtme. Kuptohet që regjistri i Zotit Kurti shkon me zonjën Gërvalla, por në dy momente nuk kanë shkuar fare me presidentën e vendit. Dhe me kanone normalisht kryeministri flet me presidentën kur paraqiten gjëra. Fakt të javët e fundit nuk kanë shkuar as pak në akordancë, përkundrazi kanë qenë të distrakorduar për ato çfarë është në publik. Madje kam parë tërheqje të Zotit Kurti në duke dhe protagonizëm të zonjës Gërvalla përballë zonjës Osman. Dhe ky është problem shumë i madh përballë një çështje tjetër. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e Kosovën. Kosova është produkt amerikan. Jemi koshient
por duhet kemi parasysh diçka. Amerika nuk ka dashuri të përjetshme. As dashuria fatgjatë. Dhe kjo nanuritje që kanë njerëzit në Kosovë është pak e frikshme. Ju e dini që pak ditë më parë serbët kanë bërë servitje ushtarake me Shtetet Bashkuara të Amerikës. E kapi me shumë të drejtë zoti Shkodra prononcimet e zotit Hill. Prononcimi parë ka qenë shumë i dhimbshëm sepse zoti Hill dihet ka qenë një nga skifteret amerikanë në Ballkan, kur tha që dhe aty ishte dhimbur bombardimi i Beogradit. Ky ka qenë një nga sinjalet që kene ka kaluar kështu dhe jemi marrë thjesht me personazhin. Por prononcimi tashmë i fundit, ai ka dhe një prononcim tjetër pro-serb. Prononcimi i fundit tret, është një dhimbje dytë, zotë Andonin. Është e tretë, dhimbje tretë që tregon realisht që Shtetet e Bashkuara të Amerikës në kuadër të kësaj politikës së zgjerimit për 2030, ndoshta ai është caku më i afërt, nuk e kanë të llogaritur që Serbia do e njohë Kosovën. Dhe ne realisht duhet të fillojmë të mendojmë për të gjitha skenaret. Por me çfarë shikoj? E gjitha vishet në paktuar. Duhet të kaloj pak ke pjesa e kontaktit teknik. E gjithë pesha teknike është mbi zotin Petković dhe zotin Bislimi. Dhe janë këta njerëzit që vazhdimisht duhet të paraqisin ide, që duhet të paraqisin mënyrën se si të parafrohen. Po qof zoti Petković andaj dhe qof zoti Bislimi bëjnë përballje Moskvës. Dhe duket që ky problem, duke u zvogëluar ai segmenti që u thash pak më parë, që bota ka mendjen për mbijetesën tashmë të Bashkimit Evropian dhe situatën si do përballemi, tashmë po e kalon pak situatën e Kosovës në çështje groteske. Nuk kam më kohë, realisht nuk kam më kohë për Kosovën, dhe kjo më shumë nga gjithë duhet kuptohet nga faktori politik në Kosovë që më vjen keq. Nuk arrin të kuptojnë. Së brëndshme, zotë Shkodra, a besoni se është realisht momenti për një reflektim nga kasta politike në Kosovë, natyrisht e uthequr dhe drejtuar nga leadershipi dhe ekzekutivi aktual. Në të rast, ju e sollët me shumë të drejtë në vëmendje atë që mori vëmendje dhe në panelin ton, që është qëndrimi i fundit i Christopher Hill, i cili në fakt katon e paralajmëruese dhe flet shumë edhe për rrugën eurointegruese, edhe për fatin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, kurdo qoftë. Vijimi i saj me qënëse për momentin që flasim është e pezulluar. Atëherë, a do duhet kishte një reflektim duke parë nga vetja se cili do tjetë plani B ose plani sekundar që Kosova do duhet të ndishtë në këto kushte, me qënëse ka gjithmonë disa plane të cilat janë të ricikluarat për sëritura, për balë disa të tjerve të cilat avancojnë dhe duket se situacioni dhe kriteret për Kosovën po ndryshojnë për shkak të këtij stagnacioni që vetë shteti i Kosovës po tregon për vete. A duhet të jepet fund më këtij rrethi vicios? Unë mendoj pak më ndryshe prej parafalsve. Mendoj si Kosova në plane në afat shkurt ka psu nga këto masa, por në plane në afat mesëm dhe afat gjatë, mendoj që mund të psojnë individ nga skena politike për shkak sjelleve të tyre, por Shtetet e Bashkuara të Amerikës dihet botresh se kanë politika afat gjatë dhe në shtetë si që kanë sponsorizu lirinë e ti dhe konsolidimin dhe pavarësinë e ti, nuk besoj që do të ndëshkojnë në kuptimin e asaj që Kosova të pësaj në kuptimin substancial. Sa i përket planeve dhe qëndrimet e Zotit Hill, Zoti Hill është një diplomat jashtëzakonisht me përvojë dhe pikpamja ime është që i njëjti është dërguar në Beograd për dy arsye, për të finalizuar marrëveshjen me Kosovën dhe për të restauruar relacionet mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Serbisë. Dhe në këtë kontekst i shoh edhe deklaratat e tij sa i përket kushtime shtë të thëmë dhimëses së bombardimit të Beogradit nga anë e ti. Kam lexuar me shumë vëmendje edhe kujtimet e ish liderit Bosnës Alijezi dhe të Begovic. Unë mendej që varri së i shtetit Serbis të dikoshme
pikrisht është Zoti Hill Pajton, me Zotin Andoni, si thaj, është një skifter. Dhe i njëti din sakt edhe sa fishek janë shkrep në raja dhe din mirë rolin e vëqicit qëfare ka qene të kalumën dhe mendej që në një dit do të ketë një situatë më të mirë për vendin se sa këto 3 vite që ka kalu. Gjithë jo, shtuar këto elemente, ndoshtë edhe misionin për cilin besoni se ju është i dërguar ky skifter në këtë rast në Beograd për të rregulluar dhe për të restauruar këto marrëdhënie. Kosova, a duhet të ketë gati planet të dyta veprimi? Kosova duhet të ketë vetëm një plan. Aliancën e ngushtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Britaninë e Madhe dhe me shtetin tradicional me Kosovës, Gjermaninë, dhe nuk duhet të lejoj që të ketë kësi situata që fare ka pasë 3 vitet e fundet, që ko paskurë ka pasë edhe për klasë e mes Kosovës dhe këtyre aliatëve. Që gjitha planet do të pa mirë kuptimin e këtyre aleatëve, mendoj që nuk do të jenë funksionale. Sot Shkodra, unë ju falenderoj. Relativ ekstremisht i vogël dhe nuk mund. Po, ju dëgjoj Zotë Shkodra, mbyllën idenë se mendova që mbyllët të opinionin tuaj. Jemi vend ekstremisht i vogël dhe nuk kemi mundësi që proceset e mdoja të determinojë me veçanarisht me fuqit se që janë këto që janë pjesë e lojës në rajan. Kam një ndërhyrje nga Zotë Andoni, uftojt më prisit dhe për pak sekonda në linjë? Jo, më duhet ndajet diçka me Zotin Shkodra. Nga mënyrën se si pa avancon shtetëformimi Kosovës dhe përpiket e saj përbal qoftë agresionit diplomatik serb pa dhe situatave të paqëndrueshme të Bashkimit Evropian, a mendoni që Kosova mund të bëhet një lloj Tajvani në zemër të Evropës? Nuk mendoj, për shkak se specifikat janë të ndryshme. Asë se që lejojnë edhe aleatët tonë, po edhe vetë faktori shqiptarë, dhe me thonë, në rajan, dhe është një faktor që mirët në konsiderat edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe nga Bashkimi Evropian, mund të lejoj që një Kosovë tjetë një Tajvan në asë forme që shka funksionu deri tash. Madje Serbia nuk është Kina, nuk e ka atë fuqinë. Ju e dini që Serbia asë një luft vetë nuk e ka fitu pandimin e aleatëve. Dhe Kosova dhe popli Kosovës bashkë fare si a ka frikën Serbisë. Mendej që edhe konsolidimi forcave të sigurisë dhe të policisë Kosovës është në këtë rafsh. Ne nuk e dëshirojmë një konflikt, po nuk e ke menën të lodhemi shumë se a e ka menën me në autur Serbia sëd apo nesër. Zotë Shkodra, po a është e justifikuesh me kjelloj indiferencën, ndoshta edhe duhet lodhemi, pra minimalisht do duhet mobilizohemi, duke ditur edhe fuqinë e jashtëzakonshme dhe potencialin e investimin e vazhdueshëm gati me 360% në arkun e 12 muajve të fundit që Serbia ka për armatosjen dhe mobilizimin e saj ushtarak. Po, nuk do të harrojmë se këtu kemi një rezolutë të cila obligon të thotë NATO që të mbrojë kufit e jashtëm të Kosovës, po edhe institucionet e Kosovës mos jeni të sigurt që kanë ndaj duar kryesh në vitet e fundit. Jo, NATO sërish mbetet kryefjalë dhe ndoshta kjo është garancia se nëse flasim për Serbinë, ju e dini shumë mirë, ndoshta shumë herë më mirë se unë me informacione më korrekte dhe koncize që Serbia vazhdon të jetë lider minimalisht në rajon, po është konkurruese edhe në Europë. Madje edhe me Kroacinë. Ne jemi të gatshëm, jemi të interesuar me hyrjen e garës të armatimit, Serbia është ajo që provokon garën e armatimit në rajon, por alianca me Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk është aliancë që varet prej një qeveria apo prej një individi, kushdo qoftë ai. Unë mendoj që relacionet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe shqiptarëve, andej dhe këndej kufirit, janë për të individëve dhe qeverive. Zotë Shkodra, unë ju falenderoj që ishit pjesë e debatit sonte në këtë komunikim të drejtë për drejtë nga Prishtina. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit për ju dhe bashkëbisedues. Mund të shtoj diçka në? Po, Zotë Krasniqi? Jo, për ta zgjatur edhe po themi tematikën që u haptu. Unë mendoj që ka një ndryshim më midis Kosovës dhe Serbisë, trendi zhvillimeve.
Kosovë deri diku është bërë një rotacion elitash politike dhe ka një brez, patën një pjesë e madhe e brezit që drejton sot që nuk janë brezi luftës. Janë brez që janë krijuar gjatë viteve me kujtime të dhimbjeve të luftës, por që janë një brez që e përjetojnë edhe realitetin, edhe sfidat pak më ndryshe nga brezat e mëparshëm që kanë hyrë sakrificë për luftë. Kurse dallimi është që Serbia nuk e ka bërë të rotacion. Don e gjithë elita politike e Serbisë, elita vendimarrëse dhe konkurruese është vazhduese. Është elita radikale e luftës. Pikërisht duke qenë elita e luftës është deri diku pengi të njëjtit mentalitet dhe të njëjtës kulturë dhe un kam parë për shkak kohë të fundit disa analiza shumë të mira, sidomos tek ekspertëve perëndimorë që thonë që brezi i ri do jetë shpresa që Serbia mund ndryshojë dhe nuk pret njerëj që me lajt çak apo dikë do bindesh buçiqin për të njohur Kosovën. Por duhet vi një ditë dhe do vi një ditë, unë nuk besoj kurrë që do ketë një skenar pavarësisht se thuhet politik që mund të ketë ndonjë konflikt armatosur apo në një incident mund të ketë, po që të shkojnë konflikt as nuk imagjinohet zot më. Don edhe garancitë e Shqipërisë, edhe garancitë e Kosovës, edhe Maqedonisë, edhe Bosës madje, që është shumë më e brisht, janë tashmë të marrë nga aktorët të tretë. Dhe nuk mund asnjë prej këtyre vendeve nuk ka as fuqinë të jetë pjesë konflikti, as përgatit, as përballoj dhe as nuk i kërkohet për të bërë gjë të tillë. E njëjta gjë edhe për Serbinë. Serbia për shkak Rusisë ose për shkak nevojës për të tërhequr vëmendjen ndonjëherë përfshihet, por unë personalisht e shoh më shumë sa ndikim gjeopolitike, shoh kulturë politike që është Beograd, e cila nuk ka ndryshuar absolutisht nga koha e luftës. E u thoni që i vetmi shans është qarkullimi i elitave. Do të ndryshoj në momentin që ndryshojnë elitat, në momentin që vijnë politikanë që nuk e kanë CV-n e parë tyre që ishin me Milošević-in bën këtë gjë etj., fillon politika. Në Serbi nuk ka nisur politika. Është vazhdim i konfliktit dhe vazhdim i situatës së konflikteve që ka ndodhur në Jugosllavi. Me mjetet e tjera sot politike, ndërkohë Instituti për Studimin e Luftrave zoti Andoni flet për një lloj bashkëpunimi dhe marrëdhënien më të mirë në kurbën e tyre të Republikës Srpska me Kremlinin. Pra, të gjitha degët e saj, çka natyrisht flet për një rrezikshmëri të madhe, për cilën ju keni paralajmëruar dhe folur shumë shpesh, por sot flet e faktuar edhe për mësi raportin. Ka një gjë interesante e Republikës Srpska, që ndoshta do e përdor si parantez për argumentin tuaj. Republika Srpska ka rritur të ketë edhe të themi mjedis bursë. Neve jemi shteti konsoliduar dhe ne nuk e bëjmë dot bursë. Pse nisa si parantes? Nga ana institucionale... Se do në shkonit e pavarësia e pretenduar. Po, nga ana institucionale, Republika Srpska dhe vetë Zoti Dodik nuk është se ka marrëdhënia ishtë mira me Serbin vetë, por ka përdorur gjithmonë Rusin për një lojë supremacie dhe bashkohet me afrimin përse i përket ndryshimit të elitave. Fati madh i faktorit shqiptar është që në pjesën e vjetër të elitave serbe tashmë ka përplasje. Sepse asnjëherë nuk e kanë vlerësuar zotin Vučić, ndërsa të paktën Dodik është ngritur me shpatullat e dy njerëzve që serbët i quajnë heroj. Dhe janë dy njerëzit famkeq, njëri është në Angli, tani tjetër në Hag, me vendime të përjetshme. Dhe Dodik gjithmonë ka përdorur pjesën gjeografike, morale, politike të Republikës Srpska, ju e dini që është si patkuaj që e kufizon komplet Bosnjën nga fqinje, për fuqinë e vetë personale dhe ardhjën e këtyre, madje bota serbe, kur është shpallur nga njerëzit e këtyre, pastaj e ka artikuluar më lartë vullin, dhe pastaj gjithmonë Vučić mbas këtyre, sepse Vučić do të mbajë gjithmonë dhe regjistrin për Europian. E çuditshme është që lidhjet e shkurtra të Republikës Srpska janë me Kremlinin. Kremlinit i duhet Bosnja që të jetë e tillë. Po gjën që duhet të thoja në ekuacion tashmë, në javët e fundit, nuk është më problem aq i madh Bosnja, sepse po merren masa, sidomos nga autoritetet e NATO-s, por është Malisi. Malisi po bën rotacionin politik, po vinë ministra pro-serb, dhe lufta serbe tashmë nuk është luft të themi mirëfillë ushtarake, po dhe ajo mund vi një dit, një qovë sa ta do guxojnë ndaj Bosnjës, po është luft hibride. Dhe Malisi është në momentet më të vështira të vetat, kaloi një problem shumë të madhë me Kinën,
atë problemin ekonomik që i doli garant bashkimi Europian, të shika një problem të jashtë zakonshëm me Serbin. Dhe ky është konflikt i ardhë i të ardhmes në Balkan, të pakte në planin afat shkurtër. Dhe ky është problem dhe jonin sepse kemi fare afër në kufi dhe mbi gjitha i vendoset Kosovës. Ndërsa fati i madh është që Zoti Dodik dhe Zoti Vučić përplasen vazhdimisht për një lloj hegemonie mbi botën serbe. Dhe lajmi keq i madh që ka lidhe dhe me Shqipërinë është që faktori politik, sidomos opozita, edhe në zgjedhjet e fundit, nuk arriti që të bënte dot ndryshim. Pse? Sepse dhe opozitat në pjesën slave bën atë që pak a shumë bëhet edhe tek ne. Nuk u hapën si që kishim premtuar për intelektualet, për mësusit, për njerëzit e lirë. Dhe i kanë dhënë pesh njerëzve të tilë ku Zoti Dodik arrin, fakt Zoti nuk e meriton, të bëj kashillëk në përmjet fuqisë shumë të madhe të Kremlinit. Po besoj që një bashkim Europian i konsoliduar, që do duket të jeti konsoliduar, në bazë zgjedhjeve amerikane, do të sheshon të këtë klim, po thoni? Besoj do ishte më i thukët në vendimet që do merte në Balkan, po më vjen keq që Balkani, me gjithë se shumë interesant për studime, do ngelet prap interesant për studime, por jo për vëmendje nga Brukseli. Çka do të ishte më rëndësishme se studimet? Dhe në këtë rast, njerëz si Dodik do vazhdojnë të forcohen jashtëzakonisht me Kremlinin, që është një lajm as pak i mirë. Në kjo është një rrezik i shtuar. Një ambasad ruse e hapur në Banja Luka dhe indikacione që vinë vazhdimisht nga Kremlini zyrtar që do të mbështetet pavarësia e Republikës Srpske, zotë Krasniqi. Po, është normale e shpërishme që Rusia të përdorë të gjithë mekanizma dhe kanalet e mundshme të influencës. Dhe këtë po bën Ballkan, disa vende, po bën linjën e mesme. Dhe me ala tjerë dhe nazit, vende që konsideroshin deri diku partner dhe me disa prej shteteve perëndimore. Ajo çfarë nuk është normale është po i marrin as konkret për ta bërë dhe për qytetarët. Javën e kaluar pati një mbledhje që quhet panslave, domthonjë që pati nivele të larta ku përfshinin institucione, gjitha aktorët politikë e institucione. Po si është e mundur që askush nga zyrtarët e shtetit shqiptar nuk majti deklaratë për këtë gjë, nuk adresoi një letër? Kur ne kemi bërë mbledhjet përbashkëta me Kosovën dhe mbledhjen senale, palët e tjera kanë dërguar letër gjitha kancelarit që risku i madh i Shqipërisë madh e tjerë e tjerë. Kur e bëjnë pala serbe dhe e bëjnë në mënyrë radikale, jo në shtetërore, tante kanë menjen kush do shkojë. Serbia ka pasur nota proteste dhe shqetësim të jashtëzakonshëm në çdo kancelari të mundshme. Tante marr kush po shkon me pandeshje në Düsseldorf apo ku ishte në Dortmund apo ku ishte sot në Hamburg. Ky është paradoksi i madh që ngjarjet në Ballkan, nga Tirana shihen si ngjarje diku në botë, nuk shihen si ngjarje që lidhen me problematikën dhe interesin ton themelor kombëtar. Ky është ndoshta paradoksi më së dyti. Nëse në Kosovë keq e mirë punohet, nëse Rusia është gjithmonë aktive, nëse Serbia punon në një farë mënyre, ne nuk kemi sot një strukturë në Shqipëri zyrtare që studion, ndjek problematikat, adreson dhe ndërton teza të cilë me cilat mund të po themi edhe negociohet edhe tjerë. Nëse më merrni qëndrimet e kancelarive tona diplomatike, nëse është fjalën Shqipëri, ti duket sikur po flet San Marino apo një shtet çfarëdo. Me gjithë respektin që kemi për gjuar relativizuese në raport me Ballkanin. Një gjuhë që shkon mirë anglisht, por nuk ka lidhje me interesat tonë. Dhe nëse ne bëm thirrje që para Kosova duhet të korrigjoj shumë gjëra dhe Shqipëria duhet të korrigjoj, sepse nuk mund të themi ne që është faji Kosovës që ka konflikt me Malezi, ka konflikt me Shqipërinë, ka konflikt me qeverinë e re që mund të krijohet në Maqedoninë e Veriut dhe ka krijuar konflikt me vendet e tjera. Kush është roli i Shqipërisë në histori? Roli i Shqipërisë është për të rritur policin ku ka vënë në Kosovë. Roli i Shqipërisë është njëni përcaktues kushtetues që ka detyrim kushtetues për të ndihmuar problematikat e interesit kombëtar ku përfshihet Kosova dhe sa ka bërë Shqipëria, sa ka bërë asgjë. Zyrtarët tan takojnë zyrtarët e këtyre vendeve, nuk mundën asnjë nga problematikat dhe nuk ka pasur as negociata, as bisedimi informale madje, as strategji informale që çdo vend e ndjek përpara, do bën zgjedhje në Malezi po, do bën zgjedhje në Maqedoninë e Veriut po. Kush është interesi ynë? Këtë përkrajmë, këtë nxisim.
Cila është interesi maksimal, cilin e skenari A, cilin e skenari B? Po, ne kemi pasur një impënjim të jashtëzakonshëm për luftën në Ukrainë, për atë çfarë ndodh me Palestinën dhe Izraelin, por jo për Ballkanin. Tani kjo është çesharaku, bë samiti i tani që u bë për Ukrainën. Kemi pasur dhe konferencë mbarkombëtare dhe konferencë ndërkombëtare. Shumë që është pak që është shumë çesharake, po ndonjëherë duken sikur gjërat çesharake në Shqipëri kanë sukses. Lezë samitin, lajmi kryesor i samitit ishte nuk pati unison midis shteteve. Dhe pat një mesazh të avancuar për Zelenskin, për nuk pati unison dhe refuzu plani i propozimi i Rusisë. Shikoje faqet e zyrtare të delegacionit, se cili prej tyre merre me thelbin e problemit. Shikoje faqen zyrtare të përfaqësuesit që pati ekzekutivi shqiptar. Dhe disa kishte 20 foto selfie që kishte bërë me njerëz që ka takuar nëpër korridor. Është fyse, është çesharake, këtë mund ta bëjë një gimnazist i shkollës mesme. Nuk mund ta bëjë përfaqësuesi i shtetit shqiptar në samitin më të rëndësishëm sigurisë që është mbajtur paktën gjatë këtij viti në Europë. Ku do duhet të ngrihen shqetësime që janë kryer fjalën se flasim edhe për Ballkanin e Kosovën, zoti Andoni? Do diçka që është jashtëzakonisht e dhimbshme. Jam dakord me argumentin e afrimit se kapi realisht në thelb. Të gjitha gjërat që ka thënë pala serbe, e para me shpallin e botës serbe, e dyta me mbledhen, e kam thënë ke ju që do mblidhen parlamentet të tyre, dhe tani presim hapin e tretë të tyre, jo vetëm këtu janë parë në mënyrë egzotike, ndoshta është fjalë që nuk shkon, po tamam sigurisht e diçka që lidhesh me një fush që për ne nuk ka rëndësi. Më e saktë ndoshta do të ishte e parë me indiferencë të plotë. Kuptohet, serbët nga ana tjetër, trajtimi që është bën serbi thuhet që janë shmangur nga problemet, por hapat të tillë institucional, shtetëror, ku përfshihen disa shtete, realisht duhet të trandin. Dhe unë, për shembull, përveç apatisë ekzekutivit, që unë mendoj, unë nuk e quaj apati, po e quaj pazotësi e para. E dyta kam parë me vështësim, pa diturim, do shta është fjallë e rënd, të akademisë e shkenca. Është momenti që një institucion i till, me burimet që ka, me burimet humane, me burimet shkencore, duhet të tregoj stadin e Shqipërisë për balë këti qëndrimi. Do më thënë, në qofë se bota serbe, po shko në këtë hapë, po bota shqiptare çfarë do bëjë. Ndoshta kundër reagimi i parë do duhet niste nga këtu, nga Akademia e Shkencave. Një element, për shembull, ju e dini që në zonën Preshevë, Medveqa, sado që janë pjesë e Kosovës, ato trajtohen si minoritet shqiptar, do të thënë Shqipëria duhet të tregojë kujdes për këto. Ndërkohë që ju e dini shqiptarët aty jo vetëm po asimilohen, por një pjesë për shembull e të Trejave, Medveqës, Bujanovsit e kështu, po ka shumit serbe të shi, sepse këto janë zhvillime. Dhe pala shqipare në këto momente, vërtet duhet të marri hapat të jashtëzakonshme, sepse koha nuk pret. Ndoshta, referas pala shqiptare do duhet pyetur, a është e njohur dhe familiarizuar me këto realitete eksistente, ka është rezikshme në Preshevë, Bujanovs, Medveqë? Besoj që ambasada jonë që është atje, vazhdimisht të referon për kështu. Po varet këto, bie në vesh të cilat dëgjojnë apo jo, dhe çfarë presin, nuk do e kesh, unë ndajem, nuk jam dakord me zotin Shkodra për pjesën e mbështetjes së përhershme amerikane, ne kemi parë një histori që Amerika ja ka përplasur Anglisë disa herë, që janë gati, janë si neve me Kosovën gati, kuptohet, jo aq afër, po që janë, Anglia ka peshtë madhe. A tje zandarjes, doli nga burime, pjesën. Dhe ata kur janë përplasur me Anglinë, Mbretërinë e Bashkuar që shpëtuan luftën e dytë botërore, çfarë mund bëhet? Duket se ka një ekzaltim frenetik në raport me dashurinë amerikane. Pak sekonda publicitet dhe rikthehemi pas pak për diskutuar situatën politike dhe aktualitetin edhe në Maqedoninë e Veriut.
I rikthehemi drejt për drejt debatit në pjesën e ditë, ndërkohë të shtunën në Shkup nis seanca dyditore e Parlamentit të Maqedonisë së Veriut për të debatuar dhe më pas për të miratuar qeverinë e re të Miskoskit. Kabineti i ri do të ketë 23 ministra në total, 6 prej tyre do të kenë shqiptarët e koalicionit Vlen, 2 lëvizja Znam dhe të tjerët VMRO DPMNE-ja. Por debati më i madh pas publikimit të emrave është zhvilluar rreth një emri të përveçëm, Ivan Stolković, një serbi që do të jetë zëvendës kryeministër dhe ministër për marrëdhënie mes komuniteteve në Maqedoninë e Veriut. Kryeministri Miskoski deklaroi se i beson atë dashurisë së Ivan Stolković për Maqedoninë e Veriut dhe se bindjet e tij proruse, pjesëmarrja në forumin e sigurisë në Moskë dhe mungesa edhe certifikatës së sigurisë nuk do ta pengojnë Stolković për të kryer detyrën e ministrit për marrëdhëniet me komunitete. Në këtë pjesë na bashkohet drejt për drejt nga Shkupi analisti dhe njohësi shumë i mirë realitetit atje zoti Fejzi Ajdari. Me mbrëmje faleminderit që jeni pjesë e debatit sonte. Përshëndetje. Zotë Ajdari, besoj me të drejtë me Stolković, po e nis pyetjen e parë me ju, një serb që do të jetë zëvendës kryeministër dhe gjithashtu edhe ministër për marrëdhënie mes komuniteteve. Një ministri tjetër e rëndësishme, sidomos nëse fusim këtu etnicitetin, por edhe faktorin shqiptar. Është me bindje proruse, pro Vučić dhe Dodik ka marrë pjesë në forumin e sigurisë në Moskë dhe i mungon edhe certifikata e sigurisë. A është një shqetësim fillimisht për shqiptarët? Po, nëse nisemi nga ky parim atëherë që nga viti 90 është dashur shqiptarët shumë të shqetësojnë shumë më shumë se tani që nuk ka mundësi jo Stojkoviqi dhe tre Stojkoviqi si të tillë të jenë në qeveri, nuk ka mundësi të bëjë diçka pavarësisht qëndrimeve të cilat i shpërpatin. Nuk ka shqip që jeton në Maqedoni, jo vetëm Stojković, dhe shumë maqedonat, bilese të themi edhe ata që ishin të qeverisë më parshme siç ishte rasti me ishte kryeministrin i cili kishte dalur vetëm me makinë për ta pritur në kufi këtu në Tavanoc kryeministrin e Serbisë. Dua të them se mundësia ose hapësira ose pozicionin e cilin e ka Stojković, jo që ka mundësi, por nuk ka kur farë mundësie për të ndikuar në atë kontekst. Nëse miret parasysh se i gjithë spektri i serbëve të këtushëm politik, po edhe serbëve në përgjësi që janë diku zyrtarisht të 3%, janë me orientim pro-rus, po ka edhe fatkeqësia që ndronë se ka edhe shumica maqedonaze, po ti mirnit mediat e këtushme dhe sidomos komentet e qytetarve Maqedonas të lexoni, ju çmendeni, nuk e dini se mbështetja më e madhe është në Serbi dhe Maqedoni apo në Rusi për Putinin. Besoni që këtu është mbështetja shumë më e madhe të maqedonasit klase, të serbëve. Se zotë Ajdari po thoni që ka pasur ekzaltim dhe mbështetje të jashtëzakonshme për zgjedhjen e Stojković dhe në këtë rast ka pasur brohorima në masivitet edhe për Rusinë edhe për Beogradin. Këtu e din situata këtu është me politike, flas te bloku politik shqiptar, tani të përqendrojmë fokusin ku është se si lindi, si doli kjo puna e Stojkovićit, jo që ky paraqet ndonjë rrezik për qeverinë. Mirë, po këtu mediat në përgjithësi akoma vazhdojnë të kontrolloj BDI-ja, si që është rasti me opozitën e në Prishtinë atje që është anti-Albin. Dhe gjithë shka që bën Albini që ofte dhe pozitive diçka për Kosovën, ata e paraqesin si jo gjasë me kështu e ka refleksion negative. Dhe këtu tani që sa po u bë ky ndryshim të flasë gjithë një të shqiptarët, sepse ndryshim të Maqedonasit kishte, her ishin VMRO-ja, her ishte LSDM-ja, kurse të shqiptarë dhe që nga përfundimi luftës 2001-2002 këndej nuk ishin ndonjë ndryshim me përjashtim të Partisë Demokratike Shqiptare, cila ishte nga viti 2006 deri në 2018 muaj. Dua të them se mediat e këtushme, mediat pro-BDI, televizionet pro-BDI, portalet pro-BDI, media në përgjithësi e bën këtë alarm e ngritën, i cili për mendimin tim me aq sa i ndjek edhe i njoh rrjedhat e këtushme politike nuk paraqet ama tekstualisht nuk paraqet ndonjë rrezik. Asnjë lloj rreziku. Po marr dhe idenë panelistëve, më pas do kthehem te ju edhe për akuzat që po bën Fronti Evropian aktualisht. Sot i Krasniqi është qetësuese një serb zëvendës kryeministër edhe me bindje pro-ruse, të cilat janë proklamuara vazhdimisht publikisht.
Në fakt, për para emisioni, po diskutonin për këtë gjë, dhe unë të njëjtin opinion, ndaj si kolegu në Maqedoninë e Veriut, me qënë se ka mërtimi zyrtar. Unë nuk mendoj që kjo përbëndoj shqetësim, mendoj që rotacioni politik sodi një ndryshim. Dhe për shqiptarët është rëndësishën që pavarësisht që pala kryesore Maqedonës e fitoj shumicën, fitoj vendet dukshme me partinë e dytë, faktori shqiptar ngele prapi përfaqësua nivelet larta. Ka drejtuesin e parlamentit, ka disa zëvendëskryeministra dhe ministra dhe zyrtarë tjerë të lartë, dhe ka gjithë instrumentet me cilët mund të mbrojnë problematika dhe interesa që kanë shqiptarët atje. Dhe mendoj që është faza emocionale ku palët merren të emrat të gjërat për konjunktura politike ditës dhe për të shyrë atë debatin pa impakt afat gjatë, por kryesore do të jetë mendoj dy gjëra. Spari, sa do arrijë struktura e re të funksionoj, koalicioni shqiptar në qeveri dhe sa do arrin liderit politik si që morën pjesë në zgjedhjet të merren konsultime dhe të bien dakord për një platformë për pajisje afatgjate, dhe së dyti sa do pranoj BDI-ja të reformohet dhe të pranoj qenjen në opozitë dhe pranoj realitetin politik. Duke që nga zhvillimet e fundit dy palët kanë vështirësi në këtë gjë dhe kjo mendoj që duhet të jetë deri diku. Vëmendja jonë kryesore dhe nga Tirana, jo elementet e tjerë, është normal, është parti serbe, është parti e cila përfaqëson një krah radikal, kanë gjitha vendet e Ballkanit. Imagjino çka kanë menduar dhe çka kanë thënë portalet kur në Malin e Zi u vu kryeminist shqiptar për shkak rrethanave specifike që padhi. Ne nuk duhet na bëj shumë përshtypje kjo gjë, e më tha me drejt, vetë maqedonësit kanë simpati, pjesa maqedonëse kanë simpati të madhe për Rusinë dhe Putinin. Në sondazhin e fundit që u bë për liderit është qësuese fakti që ata gjithë donin Putinin dhe shqiptarë gjithë donin Erdoganin, dhe pyetja ishte si është e mundur që nuk duan një profesor tjetër prandimor, po krahasonim vetëm midis Shqipërisë dhe Kosovës nëse Biden mund krahasojë me nivelin e Erdoganit. Dhe ky ndoshta është një lloj çastje problematike që ngelet. Maqedonia mendoj që ka kaluar një test shumë vështirë. Kalimi nga retorika në fushat elektorale në retorikën institucione është një sprovë çdo mazhoranse tre. Them drejtën, unë nuk jam as shumë optimist që liderit e ri, as presidenti i ri, as kryeministri i ri janë ndonjë model reformatorësh që mund ta çojnë procesin më përpara, por tradicionalisht në gjuhën politike çdo rotacion ka sjellë energji të reja dhe ka sjellë ndryshim për vendin. Dhe unë presë të paktën mandatin e parë Maqedonia të ketë progres. Mirë, rolet e tyre si individualitete do të diskutojmë pas pak, po të marr pak idenë e zotit Andoni. Stojkovic është një shqetësim dhe ka vend për alarm real apo është një emër për përdorim të brendshëm politik, ashtu siç pretendon zoti Ajdari që po e bën sot BDI-ja? Unë do përgjigjem direkt në fakt në atë se si e shikoj. Nacionalistët serb pretendojnë që në Maqedoni ka një komunitet që shkon deri në 200.000 serbë ose diçka më shumë. Dhe një përfaqësuesi i tillë që përveç gjërave që thot pak më përpara lidhen me botën serbe dhe të tjerat, ka mosnjohjen e Srebrenicës, që Srebrenica tashmë është gati si një lakmus që ndan shumë gjëra. Në rreth tregoni jashtëzakonisht shumë. Por gjë që më shqetëson është atë që ai do bëjë në reformimin e institucionit të vet. Shumë kolegu nga Maqedonia do e shpjegoj më mirë, unë do të them një element. Kjo ministri më përpara ka pasur mbi 1000 ca persona dhe gjithmonë thuash që shqiptarët kanë pjesën më të madhe. Kur ishte zoti Grubi kishte gati 470 njerëz. Prandaj konsiderova një ministri të rëndësishme që në kryeterës. Po dhe emri është ndryshe, është Ministria e Sistemit Politik dhe Ministria e Bashkëpunimit të Komuniteteve dhe të tjera. Por kjo është një strukturë e cila pajis institucionet e tjera. Dhe paçka akuzave që bëhet, të paktën shqiptarët kanë pasur një pjesë të mirë, ku tregonte edhe atë pjesën e mirë institucionale të Maqedonisë së Veriut. Mo bën përshtypje diçka. Ardhja e leadershipit të ri të VMRO-s në pushtet ishte nevojshme edhe për diçka. Nuk mund të mbash përjetësisht në opozitë një subjekt i cili reformohet dhe tregon staturën e një pjesë politike të vendit përballë zhvillimeve të vendit. Dhe ky moment ishte shumë i mirë dhe Maqedonia e Veriut na tregoi jashtëzakonisht shumë. Tani vjen pjesa e BDI-s. Me të drejtë ata bëjnë opozitë, por në këtë moment që janë përveç opozitës, ata duhet të reformohen për të mirën e shqiptarëve dhe mbi të gjithë të bëjnë atë që bëri VMRO-ja nga ne vetë.
nga një strukturë politike e anatemuar nga gjitha anët, ata jo vetëm kanë ardhur në pushtet, por tashi kanë filluar dhe sfidat e para. Edhe unë besoj këtë që është krejt ndryshe në pjesën e retorikës që është zgjedhore, ose në pjesën kur ti je në opozitë, dhe është krejt ndryshe kur ti merë dokumentat e shtetit në dorë. Atëherë duket dhe pjetkuria dhe maturia dhe gjithë elementet. Jemi në momentum impost, por ju jeni me idenë që BDI-ja do duhet shohë nga vetja në këtë moment, para se të bëj ndoshta opozitë me çdo emër të mundshëm edhe Stojlkovic qoftë këtu. Fuqizimi i çdo faktori duket sidomos në opozitë, ashtu siç duket pozicioni një individi thjesht human kur është në humbje. Atëherë duket dhe digniteti dhe morali dhe mënyra se si përballesh me humbjen. Deri në këtë moment, BDI-ja më duket sikur vetëm bërtet, vetëm kalthet, ndërkohë që duhet shikoj shumë gjëra për të ardhmen e faktorit shqiptar. Por pjesën e Stojlkovic nuk është pa probleme. Thjesht kur mendon që ai është problem edhe për Maqedonasit vet. Imagjinoni atëherë për komunitetin shqiptar atje. Është republika që u nda më në paqe në ish Jugosllavinë. Po serbët kanë treguar gjithmonë që janë problematik. Pra Stojlkovic jo krejtësisht alarmi i rrem, po zoti Andoni. Zoti Ajdari, Fronti Europian ka akuzuar koalicionin Vlen konkretisht se pikërisht marrëveshjen e Ohrit po e lënë në duart të një serbi, përkësisht institucioni i cili nga sekretariat për marrëveshjen e Ohrit në vitin 2019 u bë ministri për sistem politik dhe marrëdhënie mes bashkësive. Në fakt, nëse e shohim nga ky këndvështrim, a rrezikohet marrëveshja e Ohrit? Jo, absolutisht. Cila marrëveshje e Ohrit do të shtrojë kontra pyetjen. Marrëveshja dokumenti politik i cili afat implementimi kishte vitin 2002 deri në 2006, ndërkohë që ne me gojën e BDI-s po flasim po problematizojnë një gjë për cilën pikërisht nën kryetari atëhershëm i qeverisë Maqedonisë Veriut, që ishte Musa Xhaferi, BDI-s mori guximin që të hartoj një plan aksional i cili parashikte zgjatjen e implementimit deri në pakufi. Ja, sot ne në 2024 po flasim për marrëveshjen e Ohrit e cila parashikte zyrtarizimin e gjuhës shqipe, gjë që nuk ndodhi edhe pas 22-23 sa vitesh, e cila parashikte edhe shumë gjërash në mesin e të cilave njësitë speciale policore të cilat her pas here varësisht për cili Maqedonas është në pushtet vazhdojnë të ndjekin shqiptarët edhe atëher kur s'ka arsye bëhet fjalë për njësit elite speciale policore të cilat edhe pas 22 viteve nuk kanë asnjë shqiptare. Dini ju një shqiptarët kur konkurojnë, kur aplikojnë në këtë njësit policor, e dini me qëfar arsye absurde refuzohen? Nuk din, shqiptarët nuk din të notojnë, edhe kjo ndodhë. Pra ndaj vë themë se, pastaj marveshe Ohrit nuk është pjesë e ministrisë Stojlkovicit, një. Dy, serbët në Maqedoni nuk janë 200.000, sepse i bje tjenë, Maqedonia ka 2 milion dhe i bje 10%, ndërko që janë ma pak se Turqet të cilet janë 4.4%, flasë për Turqet, do me dhënë, janë ma pak se 100.000. Pastaj Stojlkovic ka qenë në disa mandate deputet dhe ka qenë njëri ndër deputetet më të dobët, të them kështu kushtimisht më të dobët. Mirë, zotë Ajdari, po sot po flasim për Stojlkovic, jo thjesht një deputet, është zëvendës kryeministër dhe do drejtoj një prej dikasterëve të rëndësishme, siç e pranuam, edhe për shkak formacionit, edhe për shkak të rolit që ka ky dikaster. Po nuk e di, po kjo ministri në radhë parë nuk merret me shqiptarët, sepse merret me pakicat të cilat janë 9-20%, që do më dhënë aty ku nuk bëjnë pjesë shqiptarët, sepse shqiptarët janë mbi 20%, pra ndaj edhe janë gjuha e tyre, nuk quhet gjuha shqipe, por në kushtetu quhet gjuha e bashkësisë etnike, e cila është mbi 20%. Ja, kjo është suksesi i marrëveshjes së Ohrit, kjo është suksesi i atyre që
që ishin pushtet 22 apo 3 vite me radhë. Kjo e rrezon edhe tagrin dhe rrezikun që mund të vi për shqiptarët nga Stojilkovic. Gjithsesi po ju pyes, meqense shkuan te marrëveshja e Ohrit, është shumë delikate dhe gjithmonë e rëndësishme për të diskutuar. Ju ndoshta me të drejtë nga mungesa e sukseseve dhe eficiencës në vitet më pyetët cila marrëveshje e Ohrit. Tani un po ju pyes sërish, a mund të jetë vlen një lloj garantore në këtë drejtim kur flasim për Ohrin, pra stimulante imponuese dhe garanci me që do tjetë pjesë e qeverisjes? Po, të pak të në duhet të, nëse vlen, unë i di pak a shumë përcaktimet e vlen dhe angazhimet, po, të pak të nëse dikush duhet të ketë mësuar nga kjo qeverisje e gabushme, atëherë është pikërisht Mickovski. Filozofia e deritanishme e qeverisjes me një parti e shqiptare më dopt, me qëllim që Maqedonasi të mbajnë në atë shtallën e diskriminimit ku janë edhe sot shqiptarët, sepse unë gjua me cilën po ju flas ju është gjua e bazisë etnike 20% dhe nuk është një kushtetut. Do të thonë kemi një kategori ofenduese kushtetuese dhe prandaj po them, nëse duhet dikush të ketë mësuar diçka, të ketë marrë leksionin e nevojshëm nga kjo keq qeverisje, atëherë është Mickovski. Mickovski duhet përfundimisht duhet ta faktorizoj ose të ngris atë nivelin e qeverisës shqiptarëve pak më lart me qëllim që të mos kemi atë që kishim deri tani. Pikërisht kjo keq qeverisje na solli deri në këtë moment ku sot Maqedoninë përveç shqiptarëve, Shqipërisë dhe Kosovës nuk e njeh me të gjitha nishanet identitare asnjë shtet. Fjala bie, Serbia ja konteston kishën, Bulgaria elementin identitar, pjesë historike, gjuhën, tani së fundmi lindi prapë edhe problemi me Greqinë, ndërkohë janë shqiptarët ai faktori i cili ruan atë stabilitetin e Maqedonisë. Prandaj them se pa aplikimin, pa zbatimin e një filozofie të re politike nga Mickovski, nuk besoj se do të ketë qeveri stabil në Maqedoni, që është kusht për të ecur rrugës drejt integrimeve evropiane. Megjithatë, nuk e ka preashtuar si shqetësim dhe Mickovski ka denjuar të japë një lloj përgjigje gazetarëve për këtë shqetësim dhe alarm të orëve të fundit dhe thoshte unë i besoj sinqeritetit dhe korrektësisë së tij dhe pozicioneve dhe atë dashurisë ndaj Maqedonisë së Veriut. Sa i përket certifikatës së sigurisë që ka qenë një tjetër pikpyetje, thotë që një numër i madh funksionarësh nuk e kanë pasur certifikatën e sigurisë, por kanë qenë anëtar të qeverisë. E vërtet se një pjesë e madhe qeverisë që do t'i këtyre ditëve nuk kanë pasur certifikata të tilla. Ndërkohë që një sinjal që dha Mickovski se do të jetë pak më ndryshe, isha vazhdon këtu në bazë këtyre sinjaleve, ishte se për herë të parë Mickovski pranoi të vinte të një zyrë e partisë shqiptare që ishte aty në Shkupë pranë zyra e vlen pranë përmendorës së Skënderbeut. Ai ishte një sinjal i qartë se diçka ndryshe do të ndodhë, një filozofi tjetër e re politike do të ndodhë. Unë shpresoj pikërisht nga këto isharete, nga këto sinjale, diçka të ndryshojë nga politika e deritanishme shterpe që nga viti 2001 deri sot. Ne bukvalisht po tekstualisht po përballemi me probleme të cilat i kishim të hapura edhe para 2001-shit, po edhe pas 2001-shit, flas për problemet që kanë në rëndësi vitale kombëtare për shqiptarët e këtushëm. Ato probleme vazhdojnë edhe në këtë vit të jenë të hapura. Shpresojnë bazë këtë sinjalit të cilin e mora si simbolik të hasin në mirë kuptim edhe të pala Maqedonës, si për në kontekst të avancimit e statusit juridiko-politiko kushtetuz shqiptarëve të këtushëm. Urojmë realisht që të ketë qasje ndryshe dhe ta keni lexuar saktësisht sinjalin. Zotë Krasiqi, kur flasim për marrëveshjen e Ohrit, me cilën ndoshta me të drejtë zotja Ajdari është skeptik dhe dyshues edhe sot që flasim, me vlenin me këtë lloj faktorizimi dhe pjesë e qeverisjes, a do duhet ta lexonim se një lloj oksigjenimi, qasje dhe garanci ere? Mendoj se unë bashkohem me idenë që kryeministri i ri është i detyruar të bashkëpunojë me palën shqiptare. Është i detyruar edhe për shkak se në bazë numrit të votave dhe në bazë rezultateve zgjedhore në vite, BDI-ja ka qenë parti dominuese dhe deri diku që të bashkëpunosh me dikë, duhet ta ndihmosh që të forcohet dhe ndihmon duke pasur rezultate konkrete në mënyrë që të sigurosh një vazhdimsi. Që mandati i tij dhe suksesi i tij, mandatin nëse pretendon mandatin e dytë, do ndërruar deri diku nga
pozita që do kenë shqiptarët dhe aktori politik shqiptar që mund të jetë me Blen apo në emërtim tjetër apo në formë tjetër. Liderit e rinj pjesa më e madhe e tyre janë provuar nivele të ndryshme. Kjo nuk do të thotë që mbajnë përgjegjësi për gjëra që kanë shkuar negative, por kanë eksperiencën e nevojshme për të parë çfarë ka, çfarë nuk ka funksionuar. Dhe kanë mesazhin kryesor që dhan votuesit, që votuesit kërkojnë ndryshim, kërkojnë një politikë të re, kërkojnë antikorrupsion, kërkojnë akte konkrete, gjilat nuk mund të jepte një parti që vegeton prej 20 vitesh në pushtet të cilat që është e vërteta në sidomos periudhën e parë ka pas sukses historik në avancimin e qeshës shqiptare. Pastaj me kalimin e kohës u kthyn në një lloj partie që njësohet me struktura klienteliste. Ky është ndoshta edhe po themi dilema më e madhe që kanë të lloj koalicioni, nuk e shaf as programin politik, nuk është një, nuk është Polonia, nuk është, nuk po flasim për shtetet 40 milionësh, po flasim për një shtet eksperimental, i cili mbijeton për shkak konsensusit nacional dhe për shkak të aleancës perëndimore. Edhe do ndërvarret shumë jo nga deklaratat publike, jo nga aktet publike, por do ndërvarret nga kalimi i programit që do prezantohet në parlament në masa konkrete dhe sidomos nga evolimi i stat, i asaj që quhet ekonomik i vendit, po themi dhe hendeku që ka midis zonave të ndryshme shqiptare dhe maqedonse. Kjo mendoj është kryesore, kurse them drejtën gjithë kjo historia që ne flasim për një përfaqësues të një pakicë të vogël, është i diku një lloj ndoshta edhe gabimi strategjik. Ne ndoshta nga Shqipëria, ne kemi interes ndoshta që të ketë një ekstremist tillë, që do t'i themi prindimorëve që çdo qeveri ka një dele të zezë, ja ku keni delen e zezë, ja ku keni influencë ruse. Dhe është ne jemi ala, kështu që edhe pala shqiptar atje nuk duhet ta ketë kompleks të gjë. Edhe duhet ta instrumentalizonte tek historia për ta demonstruar para ndërkombëtarëve. Pikësh mund ta përdorësh edhe ndryshe, për të nëse merr vendimin gabuar, ja ku janë përgjegjësit kryesor. Kështu që duhet parë këtë lloj jo si një lloj fuqie që do ndryshojë gjë të madhe. Ne duhet të përdorim momentin historik. Momenti historik janë gjithmonë kur ka rotacione politike. Unë do dëshiroja nëse Zoti Ajdari ma lejon ta pys për emrat që prezantoi pala shqiptar për ministrat e ri. I kam në duar. Sa ai personalisht ka besim që ata kanë kapacitet edhe për të përgjigjur prishmërive më dha që kanë faktori shqiptar, qytetar shqiptar dhe në tërsi jo thjesht marrveshja e orit ose por sfida të reja sepse marrveshja e orit është bërë për një situatë konkrete para dy dekadave. Ne flasim sot për një gjeneratë të re, sfida të reja gjeopolitik të re. Edhe rrethana të reja kryesisht. Ata kërkojnë çaste të re. Të drejtë keni zoti Ajdari do të përgjigjet sigurisht e ka informacion të plotë tashmë dhe është i përditësuar, por para kësaj zoti Ajdari unë dua të lexoj edhe për publikun shqiptar që po na ndjek, cilat janë 6 ministri të cilat i takojnë Vlen dhe po i lexoj edhe me emra konkret dhe me përzgjedhje të cilat ka bërë Vleni sot. Atëherë këto janë ministrit që kanë marrë shqiptarët të Maqedoninë e Veriut. Ministër për ambient jetësor dhe planifikim hapësinor. Zëvendës kryeministri par njëkohësisht është zoti Izet Mexhiti. Ministria e Shëndetësisë Arben Taravari, ministër për çështjet europiane Orhan Murtezani, ministër për politikë sociale, demografi dhe të rinj Fatmir Limani, ministri i ekonomisë dhe punës Beser Durmishi, zëvendës kryeministër përgjegjës për politikat e qeverisjes së mirë dhe transparencë Arben Fetaj. Këta janë emrat e shqiptarëve të vlen dhe këto janë ministrit që shqiptarët kanë marrë Maqedoninë e Veriut. Zoti Feziu po ju dëgjoj, ju kishit një pyetje fillestare të cilën u drejtoi zoti Krasniqi. Sa besim keni në këta njerëz fillimisht? E më pas do t'ju pyes edhe për dikasteret. Të mos tingëlloj kjo si po bëj tifo se unë jam mësuar tani 22 vite këtu, kam probleme me qeveri, gjitha që vinë kështu, jam shumë kritik ndaj qeverive, sidomos ndaj pjesës shqiptare për shkak të problemeve të cilat ballafaqohen tani me disa vite. Po keni ja atë për fjala bie do të mundon të jem sa më realist, mos tingëlloj kështu si promovusi atyre. E keni nën kryetar qeverie do të jetë edhe Arben Fetaj, një kuadër i ri i cili është i dëshmuar, i shkolluar në Bruxelles të Belgjikës, i dëshmuar si aktivist në për projektet e Bankës Botërore, ka punuar dhe në gjitha organizata tjera ndërkombëtare. Unë për personalisht e njoh dhe kisha një 2-3 podcast këtu në median tonë këtu dhe kisha rastin të bisedoj pak më tepër. Pastaj është zëvendës kryeministri i parë kështu i bie këtu te ne, më një herë pas kryeministit është zoti Izet Mexhiti i cili si ta them, e mposhti BDI-n antarit cilës ishte për disa vite me radhë, BDI-n e cila ishte BDM e cila asesi të rëzoj këtu, aja arriti të bëj këtë, është i dëshmuar edhe në kone ti si
dy mandate si menaxhues apo si kryetari i bashkisë komunës së Çajirit Shkupit, është dëshmuar si menaxher i mirë. Pastaj e keni zotin Arben Taravari, mjek i cili specialist jo vetëm si kuadër si mjek, por është dëshmuar edhe si një ndër ministrat më të mirë të shëndetësis gjatë këtij 30 vjeçari fundit, që një kursisht është edhe i cili vjen sërish si ministër shëndetësie në qeverisjen e re aktuale. Po, pikërisht se harrova ta them këtë, duke u përqendruar te afinitetet. Pra, pak a shumë unë dua të jem optimist me që, siç e tha edhe kolegu pak më parë, ka ndonë ndryshimi, të shqiptarët ka ndonë ndryshimi pas 23-4 vitesh. Pra, për disa prej tyre kishit kreditime pozitive, tani unë dua t'i pyes fillimisht panelistët për emrat që dëgjuan. Vetëm pyetje kam. Ndoshta është pyetje luksi, por them drejtën, është i nevojshme këtë kohë. A është kaq e pamundur që përpalen shqiptarët të gjenin një grua për ta bërë ministre? Edhe një herë, nuk e dëgjova mirë. Edhe një herë, zotë Krasniqi? Ideja sot është bërë trend në qeveritë evropiane që të ketë përfaqësime gjinore. Ka që pa mundur ishe për koalicionin e vlen të gjeni një figur, një grua që të përfajson të nivele ekzekutive, sepse akuza kryesore që na bëhet edhe nga aktor tjere është që dediku në botën shqiptare burat dhe lloj tradite që na lidh me ishpërëndërin. Parimish keni këtu të drejt, po në fakt vlen dhe sidomos alternativa për cilën thoshte se jashtë kështu në këtë kontekst është pak më e prapambetur, kushtim më konservatore, kanë zëvendës ministra gra kanë dhe unë personalisht kam pasur fatin ti njohë dhe ato do t'jenë barëse dhe të atyre funksione, po do t'kete dhe në për drejtori shumë të rëndësishme këtu. Dhe në këtë kontekst është e vërtet ajo parimisht vërejtja juve që qëndronë mirë, po do t'kete dhe shumë funksionare femrash nga gjithë ki spektër sa 4 partive që ja e përbëjnë opozitën blenë. Funksionare dhe postet të tjera, por jo në postin e ministrive që i takuan shqiptarët. Su dhe Andoni, qëpar ju thanë emrat e përzgjedhur nga vlenë, e më pas do t'ju pyesë edhe për ministrit që morën? Mendoj që shqiptarët u janë dhënë portofole shumë të rëndësishme, portofoli ekonomisë, portofoli që ka lidhe me Ministrinë e Transparencës. Arsimi, shëndetësia. Dhe arsimi dhe shëndetësia. Parësion e vetme që problemi më i madhë shqiptarë është problemi kanalizimit të investimeve. Dhe zonat shqiptare janë zonat më problematike përse për këtë investime. Dhe kjo duhet të skuqi qoftë vlenin për qoftë BDI-n. BDI-n për pushtetin shumë madhë, vlenin sepse një pjesë të tyre kanë qenë ke BDI-ja. Tashim kam baruar retorika, tashim fillon puna. Dhe pjesa tjetër është transparenca. Shqiptarët duhet të regojnë që përveç integrimit din të bëjnë transparencë. Se sa duhet të bëjnë, unë besoj që sfida mbetet dhe në momentin që po flasim nuk mund t'i paragjykojmë dot. Gjën që doja personalisht ishte, unë ndryshe nga frime mendoj që Stojkovic nuk mund t'a mërnim thjesht këshu. Të më thënë, faktori shqiptar është vërtet që Zotin Mickovski zbriti ke zyrat e vlenit, po duesh të tregon të një loj kryenishësie për një individ të tilë. Vërtet është apatik, si shtotë Zotin Ademi dhe tjera, po është një imazh, është një personalitet dhe mbi gjitha përfaqëson diçka. Dhe në këtë sens po them që ekzekutivi e para ka problemin shumë të madhë Maqedonisë që të bëhet prap lokomotive Balkanit, përse për këtë investimeve të uaj, ata e kanë prirë Balkanin investimeve të uaj, dhe dyta që është që ne intereson gjithë në shqiptarve, është ajo që të kanalizohen investimet në pjesën shqiptare. Të tova dikur ka qenë nga qytetet më interesante të ish Jugoslavisë. Sot ndoshta është një shkretë të tjerë ekonomike? Është, ka dy universitete, por shkretë të tjerë ekonomike. Kjo është sfida e madhe e njerëzve të vlenit, që në mendoj tashmë duhet të flasin me punë, nërsa BDI-s nga në tjetër duhet të ditë të reformohet dhe të bëjë opozitë mirë. E para të tregoj staturën e shqiptarve ku kanë arritur, jo thjesht në basorit,
jemi në dekadën e tretë të këtij shekulli. Dhe nga ana tjetër, për një pjesë të individëve që janë aty, domethënë zotin Mexhiti, zotin Taravari, duhet përfaqësohen realisht me një ekzekutiv që është shumë sfidues, e para për vetë Maqedoninë e Veriut, po e dyta për këtë koalicion të brisht, por që po duket që është simpatik. Mund të shtoj. Sot që çfarë ju thot lista emrave të përzgjedhur? Jo, mund të shtoj diçka në këtë logjikë se kjo është themelore mendoj, ndoshta pika më e fortë dhe më e dobët që kanë faktorë shqiptar. Nëse pala Maqedonse ka një parti kompakte që ngjele të tillë, ka dhe presidentin me mandat 3, ka mandatin e plot, ka ndoshta një nga mandatet më të mëdha që ka marrë një parti, pala shqiptare është koalicion. Dhe nëse ne marrim historikun e koalicioneve shqiptare, po themi në Maqedoni, partitë rivale, BDI-s, po themi, që nga koha kur 2001-shit e mrapa, të gjitha kanë dështuar. Figura e vetë me konkuruse, me kredenciali, ishte Arber Gjaferi, në atë kohë. Të gjitha kanë arritur dështojnë dhe masë e disa e në këthyre dhe të BDI, ose në formë tjerë koalicionin në moment që dështojnë dhe sigurë në bjetesën. Kështu që koalicionin dhe ketë sfit madhe e para për të egzistuar si koalicion. E dyta pasaj përshkuar për të adresuar alternativën e tyre si alternativë të njëjtë edhe në zgjedhjet e tjera, për të ruajtur kompaktën dhe për të ruajtur frymën e reformave. Pse dohet të vështirë të po flas me terma të tillë? Sepse ne realisht kur shohim emrat do thotë kanë vendosur tre figura kryesore politike të marrin poste. Kryetari i Tetovës do mbaj postën e Tetovës, sepse është shumë e rëndësishëm dhe simbolik. Dy drejtuesit e tjerë kanë marrë postën në kabinetin qeveritar. Gjë që nuk ka ndodhur me zotin Ahmeti. Zoti Ahmeti s'ka marrë kur post në kabinetin qeveritar dhe i ka lejuar të largojë përgjegjësinë të tjerë. Është ndryshëm komportimi koalicionit këtë. Lideri ka marrë direkt përgjegjësi dhe kjo i bën ndoshta sfidën e tyre shumë më të vështirë se sa duhet kishte. Edhe personalisht unë i njoh një pjesë prej tyre, duke respektuar legitimitetin e tyre, them drejtën, kam shumë respekt për legitimitetin e përto, por nuk janë simbole reformash. Por janë njërës kurajës, të cilët dhe i diku përbaluan, kishin Maqedonësit kundër, dhe i diku i këthynë edhe pjesën e përshqiptarve, kur ata dolen përbalë PDI-së dhe pushtetit vetë. Por për të këthynë në reformator, kërkohet të te i kalojnë vetë vetën dhe të nëshojnë shumë gjera. Unë nuk jam i sigurt nëse në fazën aktuale e shkilli nivel në ndërgjegjësimi dhe një po themi sepse është një sfit shumë e madhe e cila hedh themelet e pozitë shqiptare për ndoshta 2 dekada të ardhme. Por gjithsesi është një përgjegjësi pa diskutuar shumë e ngarkuar të këta njerëz dhe këto dikasere të rëndësishme, zoti Ajdari, po shija që kishte ndërkohë një reagim, unë po ju anis me një pyetje. Duke pasur referencë edhe të kaluarën dhe përfaqësimin e shqiptarëve, më thoni në gjykimin dhe iden tuaj, këto portofole ministrish dhe këto dikasere që sot shqiptarët kanë në zotrim dhe janë 6 të tilla, a janë të rëndësishme dhe a kanë të njëjtën peshë duke pasur referencë kaluarën? Për shembull, BDI-a aktualisht ka pasur dhe ministrin e jashtëm, pavarësisht se sot rimerret arsimi, shëndetësia, integrimi, pra gjithsesi ministri të rëndësishme. Por ju referuar me historinë, si është pesha që kanë shqiptarët sot në ministri? Alba, këtu është puna se ku e përmendi edhe kolegu Arben Gjaferi. Arben Gjaferi për herë të parë në vitin 1998 arriti një marrëveshje gjentile, gjentelmene me ish-kryeministrin Lupçë Gjergjevski. Prandaj edhe atëherë kishë ndodhë për herë par ndryshimin kontekst pozitiv të përfaqësimit shqiptarëve në institucione. Pra, këtu nuk është problemi të pozicionet. Ju e përmendët Bujar Osmani ishte shef i diplomacisë, ishte minister i punëve të jashtme. Po pikërisht Bujar Osmani bërjat në pikëshin me cilën po thuaj se i afuti thikën mbrapa shpinë e Kosovës, kërkon të tërheqen e kryetarëve, kërkon të tërheqen e njësive speciale policore të njëjtën gjë, kërkon të edhe Vučići, do me thonë sigur të ishin të koordinuar 1, 2, rreziku për shqiptarët këtu e di ku ishte? Ishte Open Ballkani dhe ata që u fotografoheshin me Vučićin e me mburrë i postoshin fotografit që ishte Ali Ahmeti në kohën që Vučići qëndronte për vizit këtu në Maqedoni. Do të thon prandaj po them Stojković është lejoni të them një mac e vogël në krahasim me këto që për e konsideroni pa përfillshëm. Tani më dini te dikasterët sa të rëndësishme janë këto që kanë marrë dhe i kanë takuar se radhe blender shqiptarëve.
dhe pa, në këtë kontekst e përmenda edhe dikasterin cilin e ka drejtuar Bujar Osmanit që nuk ka patur ndikim. Dua të them se këtu po bëhet ai pazarit hem kushtimisht mes Mickovskit dhe përfaqësuesve të Vlenit në kontekst të përfaqësimit shqimit, përfaqësimit shqiptarëve, sepse përfaqësimi shqiptarëve në institucionet është dashur të mbaroj diku në vitin 2006, ne po flasim në vitin 2024. Prandaj edhe se ne po sigurt po paragjykojmë edhe gjykojmë megjithëse akoma qeveria e re nuk është formuar dhe nuk kanë filluar me punë. Mirë po, prandaj unë simbolikën e përmenda, se unë jam mësuar të jem opozitar dhe tani më duhet të flas edhe pozitivisht edhe për një koalicion shqiptar që do të jetë pjesë. Mos u shqetësoni se nuk e kanë provuar ende veten në qeveri, se mund të bëheni sërish shumë opozitar, ndoshta edhe kritik me gjas. Aty e kam vendin, ashtu më kam mësuar, dhe sado që ti dua të jem kështu të flasë me optimizëm shumë të madhe, të pabazuar ndonjëherë edhe dal shumë qesharak. Prandaj po them unë, duke u bazuar në atë simbolikën dhe deklaratat në vijim që i dha Mickovski, pres dhe dua dhe besoj të jem optimist. Sa mund si zotë Ademe me pak fjalë. Zotë Ajdari, çfarë mundësie ka me atë që ju shikoni që të kanalizohen tashmë tutje më shumë investime në pjesën shqiptare, sepse shqiptarët janë ndruar vazhdimisht dhe ju e dini vetë më mirë se unë që zonat shqiptare janë zonat më të varfër në Maqedoninë e Veriut. Zotë Ajdari, do t'ju lë vetëm pak sekonda kohë të mendoheni dhe ne do të shkojmë publicitet. Ne rikthehemi transmetimit të debatit në minutat e fundit për sonte dhe unë po rikthehem në komunikim zotin Ajdari për të dhënë përgjigjen që e lam pa e dhënë, meqense kishte një pyetje të drejtuar nga zoti Andoni. Zoti Ajdari, linja për ju. Po, unë prap vazhdoj të jem optimisti pariparushëm sa i përket marrëveshjes gentile që kanë patur, sepse kam informacione prej brenda.
edhe sa i përket zhvillimit ekonomik, është e vërtetë ajo që përmend kolegu, me siguri ka edhe eksperiencë pak më tepër edhe me shqiptarët e Maqedonisë dhe Maqedoninë në kontekst pozitiv, po them. Me njëherë pas formimit qeverisë së re, paramendoni ju, edhe KQZ-ja, Komisioni Qendror Zgjedhor, nuk ka ndarë akoma mjete financiare për mediat në përgjithësi që kanë mbuluar zgjedhjet, nuk kanë shkaku i deficitit që është krijuar aty. Ka ca vrima, i përmendi një ditë edhe kryeministri Micko, si se do të ketë vërimat mëdha dhe këto vërima do të plotësohen me rebalancin i cili pritet të ndodhë shumë shpejt. Ndërkohë që sa i përket investimeve tjera të nga jashtë, një ndër ato është përmendë se do të është ka qenë pjesë e bisedime mes kryeministrit Mickovski dhe përfaqësuesve të Blenit se do të ringjallet ajo zona e lirë ekonomike famoze atje që ishte në tetove që kur e hëngri bari atje dhe nuk u bë as zona e lirë ekonomike as far nuk u bë. Domethënë jo që ka diçka konkrete, mirë po pikrisht edhe Mickovskin programin e tij ka patur atë komponentën ekonomike ku përmend 500 milion euro investime, të cilat do të investoj gjatë 6 muajve të pa. Mbetet të demonstrohet edhe çështja e investimeve, por edhe diçka tjetër e rëndësishme që ai ka përdorur si flamur fushate është lufta ndaj korrupsionit dhe hetimi për korrupsionin e të kaluarës. Të shohim sa do të ketë vullnet të ndodhi. Kam një ndërhyrje tjetër nga zoti Krasni që për ju, me sa di është një rekomandim apo jo? Jo, në fakt është më shumë si koleg, ne si koleg, një nga detyrat ndoshta që kemi është nëse mund të adresojmë edhe këshilla ose sugjerime që janë nevojshme në raste të tilla. Natyrisht. Dhe një nga shësimet kryesore që un kam e parë nga Këndvështrimi i Tiranës është konflikti i ri që ka qeveria e Tiranës dhe partitë në Tiranë kryesore me fituesit e shqiptar në Maqedoninë e Veriut, me koalicionin Vlen, edhe me madje edhe me kryeministin e ri. Dhe është e nevojshme që të nxisim deri diku aktorët të kalojnë ato emocionet elektorale të palëve dhe gabimet që bëri Tirana, duke qenë shumë e njanshme tek pro qeverisë, për nxitur nevojën që palët të ulen dhe të trajtojnë problematika që janë shumë ta midis vendeve tona. Unë po i marr vetëm një shembull, më qenë si vi nga bota akademike, sot nuk kemi asnjë pedagog shqiptar që jep mësime, po themi, dhe me kontratë në Maqedoninë e Veriut, dhe po ashtu nga Maqedoninë e Veriut kemi asnjë që vjen në Shqipëri. Për të dërguar në mënyrë simbolike sa shumë probleme kemi. Kështu që duhet të nxisim palët të kalojnë nga inati shqiptar i zgjedhjeve tek bashkëpunimi nacional. Nëse me Kosovën ka një raport më të mirë edhe për shkak të interferimit që bëri zoti Kurti, unë nuk mendoj që pala shqiptare në Maqedoninë e Veriut, përfaqësuesi në qeveri kanë ndonjë luks për të mos lazëruar bashkëpunimin të gjithë aktorët, përfshi dhe të aktorët kritik që kanë qenë edhe në Kosovë gjatë fushatës elektorale. Me që nëse jemi në limitet e kohës dhe sekundat e fundit, po e kaloj fjallën të zotë i Andoni? Jo, gjënë që doja, dhe prapë edhe unë po kaloj një sugjerim për zotë i Najdari, dhe ishte që nuk e disa e mundur dhe ishte të pakten nga media e Maqedonisë Veriut shqiptare, që të lufton dhe më shumë për pjesën e identitetit shqiptar. Duket sikur tashmë, po në ndan dhe pjesë e identitetit, ndërsa Kosovë ka një zhvillim shumë interesant për identitetin e Kosovës dhe në Maqedoninë e Veriut po krijohet kjo. Dhe më duket sikur tashmë Shqiptaria është realisht në tre zona. Jemi Tirana, Prishtina dhe Shkupi. Ka ardhur koha, besoj, që të paktën të kemi një qendër, të kemi një qendër morale. Zotë Andoni, zotë Krasnishi, unë ju falenderoj edhe për analizën e sondme, por naturisht edhe për rekomandimet e vlefshme në këtë rast në adresë të Maqedonisë së Veriut. Zotë Ajdari, unë ju falenderoj për analizën tuaj dhe këtë komunikim të drejtë për drejtë me debatin sonte. Faleminderit. Të nderuar shikues, ne kemi mbërritur në fund, ndajemi bashkë sonte për t'u ritakuar sërish nesër me debat në orën 20:30. Deri atëherë, nga unë Alba Lishani, natën e mirë dhe mirutakofshim.